Mirëmëngjes, miq, mirë se vini. Është 24 mars, e premte, 2017 është viti. Besoj se tashmë jemi ambientuar me ndryshimin edhe të vitit. Sot do të jetë një mbrëmje e rëndësishme për shqiptarët, sidomos për tifozët e futbollit, por besoj se edhe për gjithë shqiptarët, sepse do të përballemi në një ndeshje historike me Italinë, e cila do të na presë në stadiumin Barbera të Palermos, ku do të kemi sigurisht mundësinë të tregojmë se jemi pra në këtë fazë diskutimit, pra që një kombëtare që shkojnë në Europian e tjetë tjerë, kemi shansin për ta treguar se e merituam, shkojmë në Europian, dhe për ndryshe sigurisht pastaj të synojmë edhe më tej nëse arrim një rezultat pozitiv me Italinë. Megjithatë, do të jetë një ndeshje interesante, prania tifozëve kuqezinj do të jetë maksimale në stadiumin Barbera të Palermos, ndërkohë që do të ketë sigurisht edhe sicilian shqiptar ose më saktë janë pikërisht arbëreshët e Italisë, të cilët që dje në mediat italiane ishin protagonistë, sepse ata do të bonin tifozdik edhe pse jetojnë lindur brez pas brezi në Itali, thonin se do të bonin tifozdik për Shqipërinë, duke pas parasysh se është shteti am i tyre. E atë shohim se çfarë do të ofrojë në fushën e blerët dhe si do të jetë ndeshja sot. Me njoftoj gjithë shqiptarë ta mbështesin kombëtaren pavarësisht rezultatit përballë një Italie e cila sigurisht dihet për historinë e saj të futbollit, pretendimet duhet të jenë është modeste, por gjithsesi shpresa mbetet ajo që dominon gjithkohon, aq më tepër për futbollin. Ndërkohë, pak më parë pam edhe në emisionin Boomer i transmetimin e në këtë mëngjes të një situate që ndodh me kanalizimet në pallatet e reja dhe ishte një shembull konkret në Unazën e Re pranas ishas Tirit. Por çfarë ndodh? Kjo situatë mund themi se është në shumë zona të vendit, në shumë zona të edhe Tiranës madje, edhe në mes komunës Parisit ka probleme me kanalizimet, edhe në mes të Tiranës të tjerë tjerë. Por nga ana tjetër ka edhe problematikat që nxjerrin pa një problematik. Kur dorëzohen këto pallate? Pushteti lokal, pushteti qendror, ku diun, Ministria e Transporteve, Ministria që përgjigjet për ndërtimin, a ka një tagër për të kërkuar pa ose për të bërë koalidim të këtyre pallateve kur merren ndërzim, se tani kur merren pa kanalizime, do thotë që është shkelur ligji. Pra, dakord kompania që ka bërë ndërtimin është përgjegjësia e parë, por edhe shteti që pranon pra që këto objekte të kthehen në objekte banimi pa u koaliduar, pa u kontrolluar, pa u verifikuar, është përgjegjësi edhe e shtetit. Por është një përgjegjësi që nuk gjendet, se gjithë ja postojnë njëri tjetrit dhe ne jemi përpjekur ta investigojmë këtë çështje dhe na rezulton se asnjë prej institucioneve ndërtimit, pra institucioneve shtetërore apo të pushtetit lokal, nuk kanë përgjegjësinë për ta marrë në dorëzim një pallat që ndërtohet. Atëherë kush i kontrollon, kush i verifikon, mjafton një leje ndërtimi dhe kaq, pastaj e mbarojnë, se mbarojnë, prandaj kemi kaq histori dhe kanë kaq shumë pallate për t'u legalizuar, për t'u hipotekuar, për t'u përfunduar në këtë vend dhe madje edhe për t'u ndërtuar, se kanë mbetur që në vitet 2000 ende pa u ndërtuar, pa në fillim viteve 2000. Ja, atë ne do të jemi edhe me zhvillimet e tjera që vinë nëpërmjet të shtypit të ditës, kryesisht nga politika. Ka pasur debate të forta në kuvendin e Shqipërisë, edhe pse mungon opozita. Ka pasur debate të forta mes eksponentëve të Partisë Socialiste dhe kreut të Partisë Libra Ben Blushi. Janë zënë për karrige, për të gjitha problemet e mundshme që kanë mes tyre. Shumë pak debat ka pasur për çështje që i takojnë gjithë shqiptarëve. Megjithatë, siç thotë edhe titulli i gazetës Koha Jon, lufta Rama Blushi është titulli që vjen në krye të ballinës në faqen 3 të gazetës Koha Jon. E gjeni të sqaruar debatin, besoj edhe batutat që nuk janë kursyer dje mes palëve. Ka qenë hera e parë që Edi Rama i është përgjigjur në fakt kritikave apo sulmeve të Ben Blushit. Ndërkohë, titujt e tjerë që vinë në gazetën Koha Jon, sot dueli Shqipëri-Itali, mira tifoz kuqezi presin fitoren në Palermo, është edhe ky titull me këtë foto, pra ku De Biasi po jep udhëzimet e fundit me ekipin e tij. Ndërkohë, kuvendi voton ministra të rinj, qeveria e parë në histori me më shumë femra në kabinet, është një shkrim që vjen pra mbi zhvillimet përtej debatit në kuvend votimin. Faqen 2 ka pasur një moment që është sqaruar më pas votimi vetëm me 7 vota për shkarkimin e Blendi Klosit, i cili konsiderohej i pashkarkuar, megjithatë është korrigjuar më pas. Ndërkohë, titujt e tjerë që vinë në brendësi, po nga kuvendi, akuza në kuvend. Luana Rama, 101 tonë drogë u azgjësuan pa proces verbal. Shkrimi në faqen 8 dhe vjen dyshime se ku kanë përfunduar, pra nëse janë azgjësuar vërtet apo jo, ka qenë një deklaratë e fortë kjo e Luana Ramës. Ndërkohë, ish-kryeministri Berisha, ultimatum Ramës, mos prit 18 prillin, do jetë fundi i ju ti të mërshëm, shkrimin faqen 7.
Ndërkohë, ministri i drejtësisë Petrit Vasili ka folur edhe për situatën politike, PD të heqë dorë nga ultimatumet. Mazhuranca të ofroi dialog, shkrimin faqen 12 të gazetës Koha Jon. Ndërkohë, lidhur me situatën, ka edhe një opinion nga Andi Bushati në faqen 10, hija e Erdoganit mbi Tiranë është pra shkrimet që sigurisht lidhen pra me situatën politike dhe me qeverisjen e vendit. Titujt e tjerë që vijnë në brëndësi, analiza nga Blendi Fevziu, si janë prishur zgjedhjet në Shqipëri këto 26 vjet, shkrimin faqen 9. Bashkia Velia i mbajtën premtimin për ndërtuar këndë lojrash në çdo lagje të Tiranës, shkrimin faqen 13, ndërkohë që në Berat zbulohet laboratori i drogës, sekuestron 1.2 ton kanabis, shkrimin faqen 16, megjithse nuk gjendet ende se kush është pronari i tyre. Reportazhi nga Nuri Dragoj në Infrashi i artë në Ali Postivan në shkrimin faqen 18. Ndërkohë nga kontrolli i lartë i shtetit, Bujar Leskaj, KLSH bashkëpunim me institucionet auditimit në SBA, Drejtoria e Qendrës Amerikane për Ekselencë në Auditim, vizit në Tiranë. Të janë titujt kryesor të gazetës Koha Jon, dalemi tani në gazetën shqiptare, cila vjen me titujt e saj kryesor. Gati 120.000 legalizime, si të veproni me pronën. Flet kreu i Aluiznit Artan Lame, denonconi persona që ju kërkojnë para. Vendimi plot të Këshillit të Ministrave në bazë të cilit do të marrin hipotekën për shtëpitë të tyre 30.000 familje në të gjithë vendin, pra është absolutisht një proces shumë i pritur ky. Shpresojmë që të jetë i shpejtë dhe i përmbyllur për gjitha rastet, sepse jo më larg sa dje patëm qytetarë që ankohen se kanë marrë lejen e legalizimit, por ende nuk kanë mundur dot të kryejnë procesin e hipotekimit. Kjo për shumë arsye të ndryshme. Ndërkohë që tashmë merret pra angazhimi për ta plotësuar këtë proces për 30.000 familje. Xhafaj merr 76 vota, Rama ben Blushi, tipo vdes për pak minister, kuvendi miraton ndryshimet në qeveri, Meta dhe Idrizi nuk marrin pjesë në votim, për 4 ministra të rinj, ja debatet në seancë shkrimin faqen 3. Në brëndësi, s'ka vepër penale, pakti detar me Greqin, prokuroria pushon hetimet, pra shkrimin në faqen 9, pra është mbyllur historia, nuk ka pasur pra abuzim si pas prokurisë dhe nuk ka vepër penale në procesin e përcaktimit kufive detar me Greqin. Prostitucioni, kush është tutorja 26 vjeçe që menaxhonte 7 studentët të shkrimin në faqen 9, gjithashtu është një shkrim pra që vjen mbi një histori prostitucioni në mes Tiranës. Përfitimet, luarasi në nënshkruan marveshje me inspektoriatin në faqen 10, kompensimi, Agjencia Trajtimit Pronave vazhdon të sjell statusin e çdo pronën Elbasan, Peqin, Librabsh e Gramsh, e gjeni në gazetën shqiptare, ndërkohë që ministria ndryshon kriteret për gjuhët e huaj në master e doktoratur, shkrimin faqen 11. Çfarë duhet të dini, sigurisht është një proces i rëndësishëm. Rrëfimi i Maksim Rakipajt, si sillej visazhiti në Spaq, debati, zbulohet dokumenti që shkrimtari refuzoi të bëjë spion. PV është një pis vrimash dhe një mendje e sëmurë, është deklarata pra e Rakipajt, shkrimin faqen 12 dhe 13. Kryet gazetës është edhe rubrika Opinioni i ditës nga Sulejman Mato, populli është i lodhur nga politika, a ka zgjidhje, është në faqen 18 ky shkrim. Ndërkohë që nga Mojkom Zeqo vjen opinioni në faqen 19 filmat shqiptar pa një gjandarmëri të mendjes. Kalojmë tani në gazetën Shekullit, cila vjen me titujt e saj kryesor, titulli qendror, pronat kur merren parat jashtë rradhe. Formulari, agjencia publikon në kushtet dhe kriteret për të përfituar nga fondi vitit 2017, deklarata që duhet të plotësohet dhe tre alternativa që ofrohen subjekteve. Dosjet që kanë marrë vendimin përfundimtar kanë të drejtë të përshpejtojnë procedurat e përfitimit. Pra, nëse dosja juaj është marrë në konsiderat, është miratuar dhe prisni sigurisht atë datën e famshme apo numrin e llogarisë të mbushet, atëherë keni ju lindë drejta që të kërkoni përshpejtim sigurisht me koston që nuk do ta merrni të plot dëmshpërblimin, pra siç është thënë edhe më herët, pra një përqindje caktuar mbahet pikërisht për shkak të përshpejtimit. Ndërkohë, dekriminalizimi, si e ura shpëtoi KQZ mandatet deputetit Gaçe, kryebashkiakëve Zotkaj dhe Peçi. Pra pas skenat e refuzimit të prokurisë, u përdorën vetë deklarimet e 12 deputetëve që ndryshuan gërmat e emrit, shkrimin faqen 7. Sigurisht ka pasur debate, madje edhe këtu tashmë ka një ngërç sepse është larguar, pra janë larguar antarët e propozuar nga opozita në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Ndërkohë, titulli tjetër që vjen në brëndësi, intervista Petrit Vasili, truez politike për krizën. Zgjedhjet pa opozitën
pa kuptim. Shkrimi në faqen 12. RSI akuza Tahirit, droga Lazaratit u zhduk pa proces verbal. Miratohen emrat e 4 ministrave, debate në parlament dhe akuza për situatën e kanabizimit të vendit. Shkrimi në faqen 4 dhe 5 në gazetën Shekulli. Ndërkohë në kryet të gazetës kemi edhe titujt e tjerë në brendësi. Debati me Nishanin, Tufa e Pengili mbrojnë Visazhitin. Nuk u bë sigurim si ja dokumentet, shkrimi në faqen 18 dhe 19. Arrestimet, orgjit në hotele, tutorja më parë kishte qenë prostitut, dëshmit në polici, si organizoi grupi dhe metodat e rekrutimit, mes të ndaluarve edhe një shtetase rumune, shkrimin faqen 14 dhe 15. Investimet, fermeris për 4-17 herë vreshtin, por pa efekt. Cakoni, çmimet e larta dhe cilësia e pesticideve penalizojnë prodhusit. Reagon specialisti, spërkatja duhet bërë në kohë, shkrimin faqen 16 dhe 17. Ore, në kohë e pa kohë ta bësh me këto kimikates, pesticide që vinë në Shqipëri, nuk bë, do të se prap do t'i kemi kastravecet e devijuar në lushnje dhe domatet që bëhen sa një shalqi në frigorifer po t'i lënë. Rusi 2018, Shqipëri, Itali, tre dilemat e Debiazit për 11 lojtarët, shkrimin faqen 21. E në titujt kryesor të gazetës Shekulli për të kaluar tani në gazetën Tema, e cila vjen me titullin e saj qendror, replikat e kryeministit me ish deputetin socialist. Rama shkatron në thojza blushin në kuvend, shkrimin faqen 4 dhe 5. Është referuar debateve dhe deklaratave të kreu të qeverisë në pas fjales e ben blushit në kuvend. Agron Tufa nxjerr bllof Nishanin, Visazhiti ka refuzuar bashkëpunimin me sigurimin, publikon në dokumentin, shkrimin faqen 7. Kur Fatos Lubonja për lotej për Ramen, si u kthye në urrëti një dashuri vllazërore mes të dyve, shkrimin faqen 10 dhe 11. Aurel Plasari e vërteta e se kaluar si një me komuniste dhe lidhjet në thojza Timeti me Enver Hoxhën, shkrimin faqen 10. Ndërkohë, në kryet gazetës kemi edhe titujt e tjerë, i falen detin Greqisë, prokuria pushon hetimet për Bashën dhe vetimtarët. Firmëtarët në falin faqen 3. Antena brënda familjes në faqen 2. Berisha, flisja me gëzim për vdekjen e Enver Hoxhës me koleget e mi mjek. Shkrimin faqen 67, është një tjetër pjesë e rëfimit këtë herë për Berat Buzhalen e ish kryeministit Sali Berisha. Editoriali i gazetës Tema është nga Mirobaze, një president të gjelat, shkrimin faqen 8 të gazetës Tema. Kalojmë tani në të përditshme në tjetër mapo, e cila vjen me titujt e saj kryesor, Rama versus Blushi, akuzat personale dhe replikat në kuvend. Dje në kuvend ka patur një përballje direkte si kur më parë mes kryeministit dhe kryetarit të Libras. Rama, Blushi vdes për pak ministër. Si mund të ishe ministri i këtij mandatit PS-s kur si udhëheqës politik i qarkut Elbasanit morë rezultatin më dobët Partisë Socialiste në Dumet Qaqe? Blushi, ti qaje për poste, ti e dje këtë të vret pas shmine, këtë e din të gjithë, të kam kërkuar të më dilje për balet votoheshe, por ike nga gara dhe këtë borç do malash, ike nga gara se je frika cak. Janë citimet në shkrimit të gazetës Mapo në faqen 5 në brendësi. Nërko, LSI voton ministrat të rinj, por mungojnë Meta dhe Kryemadhi, shkrimin faqen 3. Filmat e diktaturës, Bilal Kola, të shfaqen me etiketë shpjeguese, shkrimin faqen 5. Një debat i cili sigurisht vazhdon të jetë i fortë. Ndërkohë, vendimi truku i KQZ-s rrezon prokurorin, mban në detyrë peçin e Zotkën, është KQZ vendosi të mos shqyrtojë kërkesën e prokurisë për ndërprerjen e mandatit të dy kryebashkiakëve. Prokuroria kishte kërkuar më herët ndërprerjen e mandatit për Adriatik Zotkën dhe Tërmet Peçin, por mungesa e antarëve të opozitës KQZ vendosi të përfshi ata në listën e zyrtarëve që kishin patur probleme me formularin e dekriminalizimit përfshirë dhe ndryshimin e emrit. Faqen 2, sigurisht, se cili vlerëson vetë këtë vendim të KQZ-s. Komenti në faqen 7 vjen nga Roland Lami. Paradoksi qeveri teknike zgjedhjet e lira është shkrimi në brendësi, pra nga Roland Lami. Ndërkohë, protesta Berisha Ramës largohu, ndryshe të heqim rambot e demokracisë, shkrimi në faqen 4. Kemi komente edhe nga Albert Nikola, pra është në brendësi në faqen 7, filma shqiptar si pjesë e mbamendjes kulturore shqiptare. Dhe po në faqen 7 nga Olda Heba, azjesimi i etikës. Suplementi Mapo Shëndetësi është në brëndësi, dietologia Bombaj, jashtëimet që garantojnë pleqëritë shëndetshme, 5 kategoritë e personave që rrezikohen nga tuberkulozi, shkrimin faqen 9 dhe faqen 11. Ngërçi është rubrika nga Bujar Kapexhiu si gjithmonë, mesazh hyjnor, të reflektojmë si popull, kemi nevojë për qetësi dhe dashuri, është Ilir Meta në versionin e përfaqësuesit pra të bektashizmit. Kalojmë tani në gazetën
standard, e cila vjen me titujt e saj kryesor, seanca parlamentare. Rama Blushi hapin petet e byrekut. Rama LSI, 101 tonët e lazaratit, azjesim pa proces verbal. Shkrimi në faqen 4, 5 dhe 6. Rama Blushit, jem beturin e KPD-s, vdes për të bërë minister. Kreu Libra, Edi, ti të vret pas shmine. Qaj e tek unë e Gramozi për të bërë kryetar. Ndërko, më tej, titujt që vinë në brëndësi të gazetës Standard. Mjedisi dhe ajri ndotur po vret shqiptaret. OBSH, në Shqipëri vdesin 13 persona në ditë. Këmban alarmi, vëndu yni 5-in bot për vdekjen nga ndotja. Shkrimin faqen 19. Berisha Ramës, ik sa më shpet se fundi hytë do tjeti të mërshem në ditën e 34 protestës, deklarata shkrimin faqen 2. Nërkohë në brëndësi, kemi edhe titujt e tjertë gazetës Standard, opinion nga doktor Albano Zhapaj, matura shtetërore në rrezik, maturantët kurbani vota dhe universiteteve private, shkrimin faqen 12. Eurodeputeti Letër Bashës, Luis Michel, do të keni mbështetjen e BE-s për zgjedhjet lira dhe të ndershme, shkrimin faqen 3. Detajet, kush mungoi, votohen 4 ministra të rinë të qeverisë, kush nuk votoi, tek votimi klosit u shkel rregulloria, shkrimin faqen 5. KQZ rrëzon në prokurorinë, nuk i heq mandatin kryebashkiakut të Pelenës të Poliçanit, shkrimin faqen 7. Droga në Shqipëri, 1 ton farë hashashi i paketuar si spinaq futet nga Morina, kapet dhe 1 tonë në Berat, shkrimin faqen 8. Matura, udhëzimet mbi provimet, datat, afatet e përcaktuara dhe mundësitë për mbetësit, është rubrika në Standard. Për të prallës pranë realitetit, surpriza me tabelat e qarkullimit në qytet mulohen me qese dhe jo të të i dukshme. Një alarm që në fakt unë e kam lajmëruar me kohë dhe i kam paralajmëruar qytetarët shqiptarë që të kenë kujdes, shohin mirë tabelat se mos gënjen vetëm nga vizat e bardha që lejojnë parkingun, sepse u vjen karotreci dhe përveç gjobës që të paguajnë dhe karotreci. Të jetosh duke shitur në rrugë, sfidat që duhen përballur është argumenti tjetër që vjen pra nëpërmjet fotove gjithmonë. Dalemi tani në gazetën Telegraf, e cila vjen me titujt e saj kryesor. Deputetët rrisin pagat e tyre, por bllokojnë minimumin jetik. Si urdhëroi Ministria e Financave, deputetët refuzonin propozimin kundër varfërisë që do të përcaktonte kuotën minimale për të mbajtur frymën gjallë, ndërsa rrogat e zyrtarëve shtohen rreth 90.000 familje marrin ndihmë ekonomike të pamjaftueshme. Sigurisht, prandaj zihen kaq shumë në parlament pikërisht për këto hallet të popullit. Shkrimin faqen 8 dhe 9. Më tej do të ecim me titujt e tjerë në brëndësi. Qeveria Shalsi si u gradua ministër për 4 interesat Ramës nga kontrolli bashkive të landfillet e plerat. Shkrimin faqen 15 nga gazeta Telegraf. Kuja Leskaj, kryetari i KLSH-s, takohet me kreun e qendrës për auditim të GAO-s, Janet Laurent, shkrimin faqen 7. Ish kryeministri Berisha ruaj respekt për Fatosnanon, sepse bëri rotacionin. Rama nuk i do zgjedhjet, shkrimin faqen 3. Monika Kryemalli, deputeti e LSI-s, vizit në bashkinë e Cerrikut për investimet dhe infrastrukturën dhe bujqësi, shkrimin faqen 6. Duan mbështetur sigurisht investimet në të zonë, ka 1.001 halle që bashkia sigurisht e vetme nuk i zgjidh dot. Titulli qendror me foto, Blushi Ramës, çaje për të bërë kryeministër. Replika dhe ofendimet rënda mes deputetëve socialistë dhe kryetarit të Libras. Pas kryeministit hidhen në sulm edhe Nikola, Braçe e Balla, Dembel dhe Ignorant. Votohen ministrat e rinj, por Manastiriu merr më shumë vota se Xhafaj. Blushi zbulon gjagjezën, është titulli në faqen 23 të gazetës Telegraf. Flet Astrid Çerma, lanç dhe kinematografia janë gjurmët më të çmuar të historisë së kombit dhe popullit shqiptar, shkrimi në faqen 10 dhe 11. Sfida me Italinë, Ylli Shehu, të tregojmë futbollin e bukur, bëhet fjalë për futbollistin Ylli Shehu, jo deputetin e LSI-s. Palermo pushtohet nga tifozët shqiptarë, Ventura me shpresën të sulmi për fitore, shkrimi në faqen 20-21. Mozaik dhe aktualitet është rubrika që vjen në faqen 19, 16, 17 dhe 22 janë edhe rubrika mjekësore. Ndërkohë, opinion dhe koment, Engel dhe politika e SBA për Kosovën nga Frank Shkreli, faqen 14. Hetim zhdukje se tonelatave të drogës nga Luan Rama është fjalimin parlament në faqen 4 dhe 5. Dalemi tani në gazetën 55, e cila vjen me titujt e saj kryesor. Kauza e protestës po afron fundin e Ramës, po shkon drejt finalizimit kauza protestës kombëtare për zgjedhjet lira, tashmë edhe në parlament edhe në koalicionin qeverisës, edhe të partnerë nërkombëtare është zyrtarizuar kriza dhe po tentohet kuptohet se çka zgjedhur Edi Rama, fundin e tmerrshëm apo të merrin pa fund. Berisha, një 18 shkurt i dytë do të jetë fundi i tmerrshëm i Edi Maskës, është shkrimi që vjen në brëndësi pra deklaratat e ish kryetarit të Partisë Demokratike në protestën para kryeministrisë.
Dosjerin faqin 12 dhe 13, enigmat e platformës së parë të sigurimit 1928, pa datë miratimi, pa miratim formal byros politike, është nga Kastriot Dervishi dosjeri. Eci më te në brëndësi, votimi i ministrave të rinj basha nga SBA, shteti ka rënë krimi morën kontroll parlamentin. Denoncimi, s'ka dokumente se u azisua 101 ton kanabis, ka shpërdorim detyrësh, deklarata Luan Ramës. Kongresmeni Eliot Engel, fjalim të fuqishëm në kongres për rritjen e ndikimit amerikan në botën shqiptare, është titull tjetër që vjen në brëndësi. Bujaleska vlerësoi bashkëpunimin që auditi SBA-s Gaui ka ofruar KLSH-s përmes programeve trajnimit. Rubrika Dita në gazetën 55, Denar Biba, kukulla që Rama përdor për të zhvlerësuar ligjin e dekriminalizimit. Intervista Maria De Gasperi edhe pas 60 vjetësh sporalizohet ëndra e babait për një politikë europiane. Rusia, lavatriqja globale e pastrimit parave, 20 miliardë dollar të pastruara përmes bankave kryesore në perëndim, janë titujt që përmbyllin gazetën 55. Talemi tani nga gazetën e Linja Demokratike, organ i Partisë Demokratike. Titulli qendror me foto, genocid të 2017, hetusi i torturave, ministër me 76 votat e Partisë Socialiste dhe të LSI-së. Basha, tani edhe marrëveshja e koalicionit qeverisës i kontrollon dhe i vendos krimin organizuar. Shteti ka rënë, rradhën tani e kanë zgjedhjet, por kjo nuk do të ndodhë. Populli i bashkuar është më i fortë se krimi dhe veglat e tij politike. Nuk ke shpëtim. Berisha paralajmëron Ramën. Largohu se do të kesh fundin e tmerrshëm. Fund të tmerrshëm është titulli që vjen në brëndësi. Rruga e lumit të Vlorës, 78 milionë dollar pa kontratë e supervizor është tjetër titull që vjen në gazetën RD. Kryet gazetës, organizatat kriminale tek zgjedhjet, eurodeputeti Michel mbështetje të plotë protestës dhe bashës, shkrimin faqen 5. Tahiri merret në pyetje për Shullazin, shkrimin faqen 8. KQZ pengi i krimeve të dy bashkiakëve, faqen 4. Ndërkohë, masakra në Fiers me 20 ton peshë të ngordhur, shkrimin faqen 11. Është absolutisht dinamitja i që po e shkatron faunën e liçenit Fiersës, përveç se po e ndot, se është një ran kjo. Klosi organizoi vrasjen e ministrit Ahmet Krasniqi, shkrimin faqen 6 dhe 7, pra ish ministri i mbrojtjes të Kosovës, është akuza e demokratëve. Zemrimi i Europës së qendrore me Soros nga Reuters, shkrimin faqen 5. Pen titujt, ndërkohë çmimet në Shqipëri me rritjen më të madhe në Europë, është një tjetër titull në faqen e parë të RD. Kalojmë tani në gazetën Ballkan, e cila vjen me titujt e saj kryesor. Legalizimi i pallateve të braktisura nga ndërtuesit, dy detyrime për qytetarët. Tet kreu e Luiznit Artan Lame, qytetarët ushtrojnë presion mbi ndërtuesit, por edhe ata mund të paraqiten për plotësuar dokumentet dhe në këtë mënyrë pra janë duke vijuar procedurat, është një proces që ka nisur tashmë dhe shpresojmë të përfundohet. Pra po flasim për pallatin siç ishte në rastin e emisionit Bum që as kanalizime nuk i kanë bërë, imagjino gjërat e tjera. Vendimi, dëmshpërblim financiar për ish të përndjekurit, shtyhen aplikimet deri me 31 dhjetor, shkrimin faqen 7. Lista me emra, pagesat për ish të dënuajt e kategorisë parsore, shkrimin faqen 12. Projekt ligjëri, tarifat vendore nuk duhet kalojnë kostot e shërbimeve, umbyllet rruga bashkive për rritjen e taksave. Po, ata vazhdojnë të bëjnë taksime për kanalet e ujrave të zeza, ndërkohë që qytetarët përdorin gropa septike, për shembull, ose etj etj me radhë, që duhet pasur parasysh shumë ky ligj. Miratohen ministrat të rinj, parlamenti shkel kushtetutën, rrezikohet qeveria, shkrimin faqen 2. Deklarata e Idrizit, krizat financuara nga qarqit e Athinës dhe Beogradit, shkrimin faqen 4. Kulubonja për lotej për Ramën, si u kthye në urrëti një dashuri vëllazërore mes të dyve. Shtë shkrimi në faqen 11 të gazetës Ballkan. Aplikimet për punësim sezonal në Itali, shkrimin faqen 7. Statusi minatorit, shpërblimi financiar pas nëpërjes së punës, shkrimin faqen 7. Kontratat e punës, ndryshon ligji, kur do shqyrtohen mos marrveshjet me spalve, shkrimin faqen 6. Shillat mjekësore, zbulimi i fundit, limoni, agent antidiabetik, shkrimin faqen 14. Kalojmë tani në gazetën Integrim, organi Lëvizjes Socialiste për Integrim. Titulli qendror, kreu i kuvendit Ilir Meta, bujësia është prioritet, rrit ekonominë kombëtare dhe mirëqenien e fermerëve. Konferenca me temë mjeku veterinar shqiptar dhe sfidat për të ardhmen. Ministri Panariti, reforma në shërbim veterinar garanton standardin dhe sigurinë e prodhimeve blektorale, shkrimin faqen 2 dhe 3. Klevi Pojana, turizmi sektori rëndësishëm dhe një shans për punësimin e të rinjve Beratas, në kryetari LRI bashkëbisedim për turizmin me të rinjtë në këtë qytet, shkrimin faqen 7. Luan Rama,
Lufta kundër drogës duhet reagimi më njëhershëm, konkret dhe i rrept. Fjala e kreut kuvendit, pra e kreut grupit parlamentar të LSI-s në kuvend. Ilir Meta përsërisht një tjetër citim, mbështetje dhe solidaritet të plot me popullin britanik bashkë kundër terrorizmit, pra reagimi, pra dhe dënimi i sulmeve terroriste në Londër. Agron Çela, LSI do të vijojë të jetë forcë e parë politike edhe më 18 qershor në këtë rreth, pra takim me strukturat e LSI-s të Malsinë e Madhe në faqen 7. Shqipëria me peshën më të lartë në të gjithë rajonin, bujësia kontribuon 43% në punësim, mbi 20% të strukturës së ekonomisë së vendit, faqen 6. Monika Kryemadhi, infrastrukturë moderne për të ardhur në ndihmë fermerëve të zonës, nisin punimet në lotin e parë të segmentit rrugor Elbasan-Banjë, shkemin faqen 7. Komentet vinë nga të rinjtë në Brendësi, pa janë faqen 11 nga Igla Bala dhe Andrea Gjini. Ndërkohë ndalemi tani në shtypin sportiv, kemi sigurisht përballjen e madhe sot historike të Shqipërisë me Italinë, do të kemi edhe një tjetër, do të vinë italianët në Shqipëri në ndeshjen e kthimit, megjithatë hapi i parë është sot në Barbera të Palermos, ku do të kemi sigurisht një përballje të jashtëzakonshme pra në Renzo Barbera. Të bëhemi Vulkani. Vulkan është titulli që i sjell gazeta Sport Express, sigurisht edhe si form motivimi. Eliminatorët Rusi 2018, Itali-Shqipëri ora 22:45, në Renzo Barbera, Palermo, për herë të parë luajnë një ndeshje zyrtare ndaj Italisë. Na duhet një ndeshje perfekte ndaj një rivali të madh, është titulli kryesor i gazetës Sport Express. Ndërkohë që titulli qendror me foto është përballja dy trajnerëve, dy italian, përballë njëri tjetrit, sigurisht njëri me kombëtaren e Shqipërisë, tjetri me atë të Italisë. Buffon na ka frikë, Ventura sheh pushtim, është titulli, pra që vjen sigurisht në fakt Buffon na ka respektuar me gjitha. Agolli uroi që Italia të na nënvlerësoj, është titulli që vjen në Brendësi. Izraeli në Spanjë, izolimi ngjashëm me Elbasanin, është pra për shkak të frikës që kanë izraelitët gjithmonë për këto sulme terroriste. Itali, Shqipëri, konferenca, De Biasi fsheh formacionin, ëndroi ta mund Italinë, shkemi në faqen 2. Intervista Agostinelli me Shqipërinë vuajnë të gjithë, shkemi në faqen 4. Tramezzani, fiton Shqipëria, e kanë si një finale botërore, shkemi në faqen 6. Kosova, gati për Islandën, Selina fiton duelin me Zanelin, shkemi në faqen 8. Pra është Selina lojtari i Manchester City, por që luan në Holandë me Twenten. Ndërkohë, në Brendësi kemi edhe të tjera, pra, për te futbolit, intervista, Irid Oksa lëshon bombën, po fituam sot, zhvishëm krejt, është tifozja e famshme që u shfaq në Francë, pra si tifoze zjartë kuqezi. Izraeli, pra, si që thamë, është në Spanjë, ndërkohë që do të kemi edhe disa ndeshje tjera të grupit tonë, cilat do të jenë të rëndësishme. Kalojmë tani në gazetën Gol, cila vjen me titujt e saj kryesor. Hidhet shorti i kupës së Shqipërisë, është lajmin krye. Vestidhja Tirana dhe Skënderbeu të Uta janë çifte që kanë dalë nga goglat në shortin e hedhur në zyrat e Federatës Shqiptare të Futbollit, shkrimi në faqen 2. Ndërkohë me foto është lajmi pra për kombëtaren, De Biasi ndryshon në sërish, Lila e Cikalleshi titular, shkrimi në faqen 2, pra bëhet fjalë për dy kavajsit e kombëtares, Lila e Cikalleshi, të që do të jenë në njëri në mbrojtje, sigurisht dhe tjetri në sulm. Shkrimi në faqen 2, ndërkohë që ka dhënë pak detaje për sa i përket pikërisht formacionit. Dilema të Italia për formacionin, 4-2-4 ose 4-3-3 është lajmi, jo vetëm Shqipëria, dilema për formacionin ka edhe në radhe të italianëve, është sigurisht pra tjetë një skuadrë ofensive, duke pas parasysh kundërshtarin e vogël, si që konsideror Shqipëria, apo një formacion të balancuar, si që është 4-3-3. Ndërko, trajneri Italis, Ventura, Shqipëria synon të bëjë historinë, e vendosur dhe luftarake, kështu që duhet kemi kujdes, thot trajneri italian, faqen 2, për sëri shkrimi. Talenti, Rashica shihet si pasuesi i Kalejonte Napoli, shkrimi në faqen 2, është fjala për Milot Rashicën, i cili luan në Holandë dhe me Viteshën, pra dhe është tashmë lojtar i kombëtarës Kosovës, pra i kombëtarës shqiptare të Kosovës, kështu që do ta mirë kuptojmë, sigurisht bëhet fjalë për një tjetër kombëtar shqiptar, dhe kush një tingëllon më bukur kur e themi kështu. Ndryshimi nga 2018, katër vendet e para me katër skuadra në Champions janë pra i hiqet Anglisë një vend, është shtuar në Itali dhe ka disa ndryshime të rëndësishme pra në vlerësimin e skuadrave në Champions. To janë titujt për sa i përket
shtypit të ditës sot, kush ka më shumë dëshirë dhe interes, mund të shkretoj, sidomos ata që kanë probleme me hipotekimin, pasi shtam me disa ndryshime që janë bën vendimin e qeverisë, ti lexojnë se nuk u bën keq të jenë të informuar dhe dinë se për çfarë të kërkojnë pastaj llogarinë në hipotekë apo në aluizën. Forca Shqipëria, fitore sonte, paktën edhe barazim nuk do të ishte keq, por si tifoz po themi fitore. Pas pak do të kthehemi të komunikojmë drejt për së drejti nëpërmjet telefonit. Mos u largoni, qëndroni me ne. Përsëri bashkë miq, jemi drejt për së drejti për të nisur komunikimin tonë në dy numrat e telefonit 04-2344-720 dhe 069-670-24. Pa humbur kohë, do të presim telefonatën e parë për sot. Alo, mëngjes. Mirëmëngjes. Okay, presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhë. Mirë se u gjetëm. Mersi. Unë telefonoj nga Lezhë. Po. Duke sera parë që telefonoj. Era mbyti politika. Për fat keq, po. Merë një e mërë tjetëri vetëm për politikë flasin. Nuk e din që popullë shqiptarë vun nga mëgjesit e ndarët. Një pjesë luin me miliona miliarda, një pjesë nuk kanë bukë të hanë. Qartë. Asistenca, që në muajnë janarë, jemi me, po përfundon marsi, një asistencë ekonomike. Hala nuk është shpëndarë për ata që janë nevojë. Si kam, qëfar thonë, pse nuk është shpëndarë, si kam mësi? Nuk ja kam idejnë botë. Nuk japin përgjigje, nuk ka dalë, nuk të ardhë hala. Okay. Flasim për gjëra jetike, për gjëra ditore. Tret, më një herë, sigurisht do ta kërkojmë një informacion lehtë se çfarë po ndodh, qoftë institucionet sociale, qoftë edhe bashkia, ata ta shpjegojnë situatën në krye. Nuk e di. Ne liqa të politika, bashkë këte, rama këte, vilirë këte, nuk e di. Jenë fushat para zgjedhore, për nuk ne interesën shumë ajo, dhe ditën me datën 18 qershor, nuk ne interesën shumë. Vota, të ne interesën buka gojës, ditore. Absolutisht, kjo është një mesazh i rëndësishëm, mund të falenderoj edhe të përshëndes sepse është shumë e rëndësishme. Të mendojmë për atë që na intereson. Falenderoj zotrin për telefonatën nga Lezhë, ndërkohë që sigurisht kjo është një mesazh për gjithë ata shqiptarë që jetojnë me politika mëngjesin dark, nuk them mos jetojmë se secili ka zgjidhjen e vet, por të mendojmë për politikën vetëm në një moment, atëherë kur jetojmë votën, se po të vazhdojmë kështu, edhe politika luan me ne, pastaj nuk është se ka një interes të madh që ne të mendojmë për hallet e problemet tona, por të mendojmë për politikë, se kështu heq mendjen edhe nga hallet. Presim tjetër telefonat, alo mëngjes. Alo, mirëmëngjes, Patrik. Përshëndetje, zonjë. Po merre me politikë, po merre me këtë që ka dhënë ke gazeta, 120 legalizime, sot lamja do bëhet brenda 140.000, sa do? Po. Legalizime në muajin e prill. Vajza ime e ka hedhur 2006. Tani ku një puna është zona B. Po filloj është zona B. Ajë diti Patrik që ati së të vjeri përgjigje, ke që nana, iku kjo. Po për ato përna të njëshit, nuk do më lidhe të qovë këmë aja, është bërë qovë këmë aja, shku me i qenë buri nënës. Se që po bëjnë të këshuva Patrik, po talën dhe sa dhime të mëtë. Ta dire këtë gjë lamja, edhe kërëministë edhe të gjithë. Dhe qoftë të se nuk ju bëjnë legalizime të popullit, ti arrojnë votat, ne s'kjo fare votime. Dakor. Që po mos pata shpinë, asë më intereson vota. Dakor. Të gjithë një loja. Jam shumë dakor. Ta kam mësua një nga këto të qeveris, që është pa dy shpi. Dakor. Pra, ti kish pa, ky është problemi. Absolutisht, për të mbajtur premtimin, të falenderoj, sepse është një premtim i dhënë gjatë fushatës elektorale, një premtim për të mbajtur. Kaq, shumë e thjeshtë. Faleminderit, shumë faleminderit për telefonatën, absolutisht është shumë rëndësishme të kuptojmë pra se sa e rëndësishme është kjo vota jon kur e japim, pra një premtim i mbajtur me një premtim i pambajtur, sigurisht mund të ndikojë shumë në të ardhmen politike të apo të votës, pra elektorale. Ecë më tej, presim tjetër telefonatë. Mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes, Ora News. Mirëmëngjes, përshëndetje, faleminderit. Përshëndetje. Po. Sot kishim një problem me komisionin e ligjeve dhe statutit Patrik. Po. Ne, statet pëndjekur e politik, nuk e gëzojmë aktualisht një status t'il. A vazhdi se në 2004 e sankcionua me ligjë veçanë, 7728. Të gjithë pëndjekurit, apo vedem grupet caktura? Në shkim statet pëndjekur. Po, të. Nëse, ne kemi shmi, po ta shimuar, kupton, edhe nuk e përbalojmë do të pagesën në aqë tarifat lartë, ose që kanë universitet. Pa, ju nuk përfitoni këto lecia që përfitojnë...
me ligje sankcionuar, Patrik. Në... Po pra, se unë kështu e dija, nuk e dija që nuk funksionon. Po pse nuk funksionon? Po, e kanë fuqizuar pjesërish, prap, se dalin shumë tërgjimtarë, pra që e përfitojnë dretë për dretë statusin. Po, njëti statusë, si që e gëzojnë në tërgjimtarë dhe lancit. Po, po, kuptova, kuptova. Të atyre pra të luftës. Grupës, po, ata viktimat fashizmit dhe viktimat komunizmit. Njëti grupë. Qartë, qartë. Okay. Falenderoj. Falenderoj, falenderoj, të janë tema shumë të rëndësishme këto, në fakt që cilat përfshin një kategori të gjerë njerëzish, kështu që falenderoj shumë zotrinë që sjell gjithmonë tema që kanë të bëjnë edhe me ligjin, me mënyrën si funksionon apo si zbatohet apo si shfuqizohen ligjet, si këmbehen rrugës e tjetë më radh. Presim tjetër telefonat, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Mirëmëngjes zonj. Si jeni? Mirë, faleminderit. Ju si jeni? Mirëmëngjes. Ja. Po. Jam nga Lushnja, nga Karbonara e Lushnjës. Po, zonj. Është për të çudit, i dashur. Është për të çudit. Po. Se Karbonara në mes të mizeqes dhe ne nuk kemi ujë për të pirë. Nuk kemi ujë për të pirë. Si nuk ka ujë, nuk ka fare, nuk ka asin si... 10 minuta, 10 minuta i kënë ujë. Po nga e meni ju, nga vjen, ka ujë sjellës, ka... Nga Lushnja, Marti, nga depozitat e mëdha. Po, pra në, nga një njëti ujë sjellë si Lushnjës, apo jo, nga njëti po, sistem. Po. Po çfarë u ka thonë, ka pasur, keni pasur në... Ish... O, zotë, se kemi debatu me ato më s'ka ku të shkoj. Okej. Okay. Pra, bashkia nuk u ka dhënë zgjidhje, edhe pse keni kërkuar. Jo, jo, ne s'kemi debatu me bashkinë, kemi debatu me këto përgjegjësat e ujit. Po, pra, po, Biles... ujë sjellë si bashkisë, po, shkuqe... Një minutë, po, të lutë, më lartë sasë po. Një ditë, unë debatova kaj shumë e të sa e thash, që vetëm mos me artë vota më dore, thash. Shini, bëni qef dhe këto muj. Nga jo ditë, e deri sot, ne na vjen një gjysëm ore uj. Dhe atë kush merë, merë, kush nuk merë, nuk merë. Okej. Okay. Atëherë, unë të falenderoj shumë për telefonatën. Të lutem, të lutem, është të merë. Atëherë, unë me njëherë apelin e kam për bashkinë e Lushnjës, sysilësin e Lushnjës, që ta shohin problemin, Karbonara absolutisht ka qenë një prej zonave, edhe është një prej zonave më të mira të zonës së mysëqesit Lushnjës, dhe është në këtë situatë pa ujë të pishëm, dhe ka mjaftuar pak presion, atë 5 minutë që një kanë bërë gjysore. Bëjeni 2 orë të paktën minimumi, ja? Bëjeni 2 orë të paktën të furnizon, mos mendoni vetëm për qytetin. Megjithatë, sigurisht do të kërkojmë të interesohemi pak në bashkinë e Lushnjës se çfarë do të ndodhë me situatën për të zgjidhur problemin e ujit. Presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Mirëmëngjes. Mirëse erdhët, faleminderit. Jam një dëgjues te nga Korça. Po. Më desha të ngrija këtë problemin se shumë u premtua në fillim për bujqësin, do bëjmë këte, do bëjmë këte, zdo lëmë provim pasitur, zdo lëmë gjera pa tregëtuar këj kryeministri. Ta si, ku shpet për bujqësin? Qa ndodhë konkretisht? Ju i shisni do të prodhimet tuaja? Konkretisht nuk shitet asë gjerë, do me thënë shpezimet, por e letë verë një specialist bujqësie, letë provoj, do me thënë, sa është kosua dhe let lerë buke kripët let lerë, mos lerë asë gjerë. Po që fa ndodhë me prodhime të uja? Nga fala, nga të gjitha, ka vajtur busia atje kusë mban me, ju e tashi dhe gjoni në televizor atje që dalin këta vetë mburë, po realitet dini shikoni, shumë e drejtë, dhe ku është gjendja e bujqësisë. Në cilën zonë, apo po fisni për gjithë Korçën, për gjithësi? Jo, unë flasë nga Voskopi. Nga Voskopi. Një zonë absolutisht me shumë prodhim, po çfarë bëni me prodhimet? Ku i keni çuar këtë vit? Çfarë bëni me prodhimet? Ta shikoj lumentin. Lumenti, janë hedhur lumenti. Po. Okej, patjetër do të vim. Po. E dyta, shikoj sa do të jap ta certifikatat e pronës, ta se u bën 26 vjet janë lindur fëmia, ta janë bërë burra, s'kemi vend, do t'i jap, do t'i bëj. Kush pyet sot për këto dokument? Asnjë dokument. Zgjoti me tokat që janë ndarë, asnjë gjë. E kanë thënë kështu do vazhdoi 25 vjet po shtaj, janë mbushi mendim popullit. Ike njevi, tash s'ka njerin të ftër fare. I hoqën dhe këto komunat të tëra, tash ka lënë 6 vjet ai dut atje që komandon atje ai dhe nuk pyet njerin fare s'ke ku qan. Ore fshati ka problemet e tij. Njësi administrative e Voskopit, ju qan, keni mundësi të qani në i hall me njësinë administrative me atë pra që ka ngelur si pasojë e komunës. Si është përbërë, tani dhe është bërë njësi administrative. Keni ku të drejtoni, ju jep zgjidhje për halët problemet? Ku e drejtoni, këta administratorët janë formalisht. A i thotë, s'ka mas një gjë në dorë, vete në bashkia, atje kanë lënë sa qupa, do të përcjeli që në dera.
Do më dhënë ato janë gjera formale, i qkot vetëm për të marë rogën. Okay. Do më dhënë asë gjë fare. Për fshatin e nëzuar jashtë, jashtë okay. E feri fare. Ader, të falendrojë shumë, shumë rëndësishme, në fakt du të vima, ta shojmë atë lumin e tyre produkteve që hidhen, dhe të noshta ti shojnë edhe këta që kanë për detyrë të mbështesin dhe që kanë dhënë të premtimet për tregje, që do të zgjidhin problemin e do shkonin t'ja omenin prodhuesve, farmerëve, që në origjinë pronën atë prodhimin e tashisnin etj. Ja ndjenin në treg, ku? Asgjë kundi. Falenderoj shumë zotrin, sigurisht që duhet parë dhe shojmë pastaj shqetësohemi ne pse janë ndotur lumenj. Po ja pra, hidhen gjithë prodhimet, hidhen lumenj, sot se s'kan ku t'i çojnë. Një mesazh këy për Ministrinë e Bujqësisë veçanërisht. Presim tjetër telefonatë, në mëngjes. Alo. Përshëndetje. Alo. Po mirëmëngjes, mirë se erdhët, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Alo. Po ju dëgjoj, mirëmëngjes. Po, mirëmëngjes, jam në Berati. Po. Kam proces gjyqësor, kam po bën se 2 vjet e ca që kam mbyllur edhe paratë në bankët. Po? Për të bërë ndarjen e tokave të fëmijëve. Po, tani më thonë që qysh nuk ke tapi me vujë. Po ju çfarë keni titull pronësie akoma? Urdo? E keni vetëm titullin e pronësisë apo e keni të regjistruar hipotekë? E kam titullin e pronësisë, të tërë pronësinë e kam i vete, po duhet të ndaj fëmijëve. Po, dhe që ku mungon? Nuk duhet tapia me vujë, tani, kaq problem që nga që? Po jo, po pse është pa vulë që hipotekë? Ti nuk ka karton, tu bëj vulën këtyre tapive dhe ne vazhdojmë punën? Nuk ka karton për ta dhënë. Ky është problemi. Po kartonet janë dhënë, mua nuk më ka dhënë kartonin me vulë. Atë të tapis kam një tapi që është kështu, pa vulë ajo. Po pse është pa vulë? Si në hipotekë keni marrë? Po ka qenë që atëherë që kur unë ndan tokat, në 92-shin. Në 92-shin pra. Po. Se ju më njëherë kur keni marrë titullin e pronësisë, keni bërë regjistrimin hipotekë. Edhe atë kartonin kur u bën atyre unë nuk e kam marr. Edhe ngela tani problemi është që mos nuk jam unë vetëm se ka shumë të tjerë. Problemi është për një karton që t'na jepet bulat me na jepet që ta pit vazhdojnë procedurën. Okej, okay, jo, po ti interesohemi sigurisht ta pyesim se çfarë ka bërë unë po kontaktoj më njëherë më pas me gazetarin tonë në Berat, që ta shohim të problemin. Çfarë problemi konstaton? Nëse janë se tani hipoteka ku lëshon gjithçka me vul, nuk e di sepse janë pa vul këto karton ose të verifikohen sepse ka një komision që do të ngrihet për verifikimin e titullit të pronësisë dhe mbylljet historie. Se tani njerëzit duhet i ndajnë tokat, nuk ka më kuptim të jetojnë gjithë secili pra bashkërisht se janë rritur fëmijët, janë bërë familjar me vetë dhe kanë nevojë të ndahen dhe secili të ketë pra përgjegjësinë vet ligjore mbi pronën, por edhe sigurisht mos ketë probleme se nesër pas nesër krijojnë konflikte. Unë e falenderoj shumë zonjën nga Berati, të interesohemi, sigurisht hipoteka Beratit na e sqaroi këtë situatë krijuar, nuk e kemi ndeshur si problem gjikundi tjetër pra që të ketë certifikat pronësie pa hipotekë, pa vulë, të ta shpjegojnë se çfarë ka ndodhur dhe si mund të verifikohet. Nëse verifikohet që prona është në emrin e tij etj, të bëhet një karton i ri se nuk ka ndonjë problem dhe zonja ta ndaj apo familja ta ndaj pronën sipas frymëve. Presim tjetër telefonata, në mëngjes. Mëngjes. Përshëndetje, mirë se erdhë. Mirëmëngjes, zoti Patrik. Mirëmëngjes. Jeni një staf i mrekullueshëm. Faleminderit. Na fieri flas. Po. Te juve kemi gjetur zgjidhje se ku kemi vajtur nuk kemi gjetur dot zgjidhje. Faleminderit. Më thoni ç'. Dhe shumë faleminderit për ju. Të lutem. Unë jam ai personi që kam kanë ngelur lekët në stafin e Rogozhinës. Po, në burgun e Rogozhinës. Po, edhe nuk e di tani se ku ngeli dhe çysh mund bëjmë se ne jemi nevojtar. Tani un paktën nuk u kuptua historia, është bërë çështje, po hetohet, po verifikohet, do gjendet përgjegjësi. Lekët për momentin drejtoria e burgjeve thotë që nuk e ka fondin që ta rikuperojë, se boi fjalë ju kishit një shumë caktuar lekësh, ndërkohë që drejtoria e burgjeve e burgut thotë që i mungojnë një 18 milion lekë në ark që janë vjedhur. Kështu që po gjej një herë përgjegjësin dhe sigurisht ne do të vazhdojmë ta se e kemi trajtuar në emisionin Bum, nuk e di nëse e keni ndjekur. Jo, jo, shumë faleminderit. Kështu që do ta vazhdojmë ta ndjekim deri në momentin kur paratë janë në vendin e duhur, se tani më të sigurt se në burg nuk i dinim që kundin paratë, po ja që edhe në burg nuk qen kanë më të sigurta. Kështu që do të vazhdojmë ta ndjekim. Mirë. Falenderoj, faleminderit shumë dhe sigurisht ky është një apel për drejtorinë e përgjithshme të burgjeve. Unë falenderoj shumë zotrin nga Firi, është një apel i madh për drejtorinë e përgjithshme të burgjeve që ta gjej fondin edhe se nuk ka, është në përgjithsinë e saj ka ndodhur kjo histori. Na duhen fare se kush janë përgjegjësit, na duhen që njerëzit të rikuperohen paratë e humbura. Kaq, shumë e thjeshtë.
Ose të mos marrin për sipër të ruajnë para në burg, se tani kur nuk ruajnë burg në bank, ku nuk e di se ku t'i ruajnë parat. Të vazhdojmë t'i fusim prap poshtë dyshekve, se s'na ka ngel rrugë tjetër. Presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Alo, mëngjesi. Mirë mëngjes. Alo, Patriku jeni? Po, mirë se erdhe, zonjë. Patriku jeni? Po, po, zonjë. Dëgjoj. Po flas nga lagja Romve Levan. Po. Do më dëgjosh me vëmendje në. Patjetër, patjetër. Kam që në vitin 2012 me këto të energjisë elektrike. Po. Më kanë quar një fatur 1.620.000 lekë. Pa të drejtë. U ngritëm katën faturistin. Vajtë pa tjetë rofshëja që janë këtu në firë. Na dërguam 3-4 herë në Tiranë. Më dëgjo me vëmëndje. Po, shënoj, zonjë. Ashtu. E morëm ato, i thashunë, hapa hapi sistemin atje. Kam dhe gjë, asë polici, asë tutje, asë ne dëplejt jemi. Asë kontra bandë korenës, tutje tu. E mirë, e hapi të kompjutin atje, nuk e asë një detyrim. Atëhere kur unë nuk kam asë një detyrim, i thamë, pse më futet të gjobën, do jetë gatruar. Tani, i bëra të gjitha po aplikimet të hankesën, hankimimet. Kam 3-4 hankimime aty. Po, tani, sa ko ka që e kini bërë hankimimin, sa ko ka? Do me thënë kam një vit prape, pa fash, hajtë do një qitë nga sistemi, hajtë se do një qitë nga sistemi. Pse nuk e heqin nga sistemi, kur unë nuk kam detyrime? Pse unë jam sot, jam njësër se e së murë unë, e së murë buri? Pse do t'uale fëmive këtë gjobë unë 1.600.000? Pse nuk ma heqo të sheja mua? Ju e keni paguar këtë shumë, zonjë? Or jam shumë i rregullt. Jo, them këtë 1.500.000 lekë. Jo, nuk e kam paguar, unë s'kam, e sa ta paguaj unë? E kuptova. Unë marë pensionin lajë dritat. Nërtarë të pa nuk pësë për ilacet e mija, do qoj të pëqoj detyrimin atje. Okay. Tani, pse, edhe i shasti, edhe më thonë të faturistat, nuk e problem, ke hankimimet atje, ore do nga presin dritat? Po jo, nuk nga presin dritat. Të pëse ke ato hankimimet, nuk e asë një gjë. Tani, si bëhet kjo punë? Po ndërkoj u apren dritat ju, apo akoma? Jo, okay. Dritat ju, nuk le i presin. Po, pse ka ke mund nga ti të gjobën tani? Jo, absolutisht. Nëse është bërë gabim, ju keni plëtsisht të drejt, unë... Po kemi që në vitin 2012. Po pra, po, e kuptoj se kjo është një histori që vazhdojnë pa fund. Të lutem. Po tani, unë nuk ja kam bërë. Jo, shumë të drejt. A mund të... Se tashit, pa dhe pa kuen ato administratorët atje. Pikisht, pra, pikisht. Jo, po, edhe kjo sjellja gjithçka e në Tiranë, me që e ka kap sistemi, hajde, ti të vish nga... Në Tiranë, tani, vapësht, unë burin e kam të operuar nga zëmbra. Unë, a i s'mund të ikit do të në vapë. Në okay. Një qik në mëgjes, a i një qik në darë, kur freskojt ko, e tërë ditën brënda bëllu në shpi. Të lutëm. Ka i tani të shkoj në fjerë, tu tjetu ja që fjerit. Tani, kam një mundësi për po mundohemi t'ju ofrojmë ndihmë. Qëndroni linjë, kemi emrin dhe numrin tuaj. Po, zonjë. Është Ali Dulja, thoj. Mbaj një që kemi edhe mërë atë. Që se heqin ka sistemi? Pa, në lagjën e Romve në Levan. Po, në Levan. Ali Dulja. Okay. Ta heqin ka sistemi se unë nuk kam atë një loj detyrimi. Jo, për dhe sa e kanë pranuar që është gjobë abuzive, nga truar e tjere, ka futur sistemi. Sigurisht që... Se kanë katruar ata. E kanë gatruar. Mirë, dakord, po si që kanë thënë, për ne po ju qëndrojmë fjalëve tyre, apo jo. Ok, të falenderoj shumë, zonjë, absolutisht, ky është një apel shumë i rëndësishëm, se ja pra kujt i bie njerëzve, me ku është peri duke u kputur, aty shkoje 10 gërshëra. Jo, më jo, zonja me zotërinë janë pensionistë, murë, etjerë, nuk besoj se kanë edhe kushtet për të harxhuar, se zonja tha jetojnë në lagjin e Romëve, nuk besoj se kanë një komoditet të madh, apo ka një vilë për të ndryquar e për të ngrohur. Pra, 1.500.000 është pranuar që është abuzive, po pse nuk i heqin nga sistemi, këtë nuk arrit do ta kuptoj. E ka marrë sistemi dhe duhet ta zgjidh. Zonja nuk ka mundësi ti paguaj, se është edhe kjo formula, paguaj, pastaj ti zbresim. Nuk ka mundësi, nuk kanë familja janë vetëm me pension jetojnë, dhe kështu që duhet gjetur një zgjidhje. Ne sigurisht do t'ja kërkojmë një sqarim OSHE-s lidhur me këtë rast, po dhe me shumë raste të tjera se ngjashme janë në të gjithë Shqipërinë raste. Duhet sqarohen dhe duhet ndërhyr nga ana e administratorit të OSHE-s të zgjidhen këto probleme, pa që këto faturimet që i merr sistemi në thonjza, të pastrohen njerëzit dhe zyrat e ankesave të funksionojnë, se vazhdojnë pa fund njerëzit që presin për të shqyrtuar ankesat e tyre e kalojnë vite tëra pa u shqyrtuar.
Presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Mëngjes, zoti Patrik. Përshëndetje, mirë se erdhët. Faleminderit. Patrik, ju kam shpërdhur disa herë konsideratat më të larta për ju personalisht, po për ditën e djeshme do t'i shpreh edhe për stacionin tuaj televiziv. Faleminderit. Sepse jemi një vetmi stacion që dje keni dhënë një lajm shumë të rëndësishëm, se stacionet e tjera nuk e kanë marrë, në mënyrë që lëshve nuk e ka dhënë. Dje para ditë lidhet me lajmin që dy deputetët e kësaj lëvizjes Libra, Ben Blushi dhe Mimoza Afizi, kanë patur një takim rreth një ore gjysmë me 12 ambasadorë të Bashkimit Evropian. E keni dhënë vetëm ju dhe nuk e ka dhënë asnjë stacion. Pse u them këtë? Qartë. Ja u them se këtu ka qenë zanafilla dhe aty sherri banal dhe vulgar, që u organizua nga i grupi kadetëve të asaj që quhet Rilindje, dje në parlament. Dhe të them drejtën, unë jo se merre me politikë, se ja u kam thënë edhe një herë tjetër që kam jetën time private dhe më interesuar, po jam interesuar si çdo shqiptar. Po jo, kur vendosen fatet tona, besoj do interesohemi për politikë, po thjesht shmangim militantizmin. Me këtë politikë. Po. Dhe si Tiran, si lindur e rritur në Tiran, qoftë për Blushin, qoftë për Ramën, që të dy dikur kanë qenë njësoj, por ama një gjë në Tiran si të vjetër e të lindur e të rritur në Tiran bashkë me këta dy, e dalloj mirë kush është Agrepi dhe kush është Bretkoca dhe në ato që ta kërë ministri. Po mua më vjen zorë si shqiptar, që të kem një grup parlamentar të Rilindjes që është kthyer në estradë. Unë nuk kam parë në asnjë lloj parlamenti grup parlamentar që duar troket e gërthet e ulurin si kur t'jenë në stadium, anë cirk, dhe jo në salë parlamentit kur flet kryeministri. Dhe e fundi duke e mbyllur, gjuna për studentët, për gjimnazistët dhe për gjithë nëzënëse shqiptar, që kanë një ministre kulture, më falë arsimi, që ajoj që pa mdje me ato shpreje esterike që përdorim mirë, parlament. Kërkoj falje, gjithësi, dakord. Falje më për... Mirë. Dakor, gjithsesi duta vlerësojmë edhe për këtë. Dgjoj, për ju jeni i shkolluar dhe i dini mirë, po nuk dinë në i vend të Europës që të paktën ministri i arsimit mos jetë një akademik. Qartë. Dhe jo një mësuese e nderuar mund të jetë drejtoresh gjimnazia ashtu siç thotë kryeministri, po në fund-fundit është më i master të marrë një nga ato universitetet si vitrina. Faleminderit që më dëgjuat. Faleminderit, ju përshëndes, uroj ditë mbar. Presim edhe një tjetër telefonat para se të shkojmë publicitet. Okay, do shkojmë publicitet. Regjia është zoti në këtë rast. Publicitet kthehemi pas pak. Jemi rikthyer përsëri bashkë miq, ora 7:30 minuta. Besoj se tashmë pjesa më e madhe janë zgjuar, dikush është nisur për aktivitetin e tij përditshëm, shkollë etj etj, punë. Por ka edhe nga ata që janë në shtëpi dhe po na ndjekin. Megjithatë, për ata që janë në lëvizje, i kujtoj numrat e telefonit të duke na ndjekur në radio Ora News 96.7 MHz, 04-2344-720 dhe 069-670-24. Pa humbur kohë, presim telefonatën e radhës. Alo, mëngjes. Zoti Patrik, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Me kam kënaqësi komunikoj me ju në televizor, me vërtet shumë i mirë. Më thonë që që një halët, po. Edhe unë djekë të më thonë që nuk keni të më thonë nga këto. Jo, dikush jep, ju jep një të mamë në disëm të vëtet. Faleminderit. Po ju dhe gjoj. E se unë do të marë, kom një digjone për thonë. Okej, okay. Po ju dhe gjoj. Nga flisni, më falë. Unë jam bazore. Okej, okay, mirë. Një është problemi i pronës, zoti Patrik. Po? Kam thonë të kam marrë një dy herë, nuk e marrë mend, po për punën e përmbytje së më leqenin e Firzës. Kuksit, po. Firzës. Se është nga Kuksi deri në Firzës, mos i ngatrojmë. Jo, nuk dëgjoj mirë, fort. Dakor, po ju dëgjoj unë ju, okej. Okay. Dhe që unë të kam marrë njërë, dhe më thonë edhe më thejë dhe të qëj folë me moderatorët, së me dhe gazetorët, e unë i të kam dokumentat gjitha. Edhe, ma të përdiku politikë si e mine, që e shfrizojnë për në tonë, i marrin lekë, ne bukën e bimë me lekët e tona, e kurse në kote në Verojgja, ka thonë bukën e në Verojgja, kurse ne e bimë lekë, bukën me lekët e tona, ma të përdje kërse me ne nuk ka shkush. Qartë. Edhe,
unë u bajsi regjist kukcionve, 5.000 familje. Po i thoi nga 6, nga 6 antarë për familje në 30.000. Unë u bajsi re aty në dvinë dhejtë e në tionë, e të me rathu këj ministrinë. Ose edhe në gozjata me lullëzim bashën që duna lekne, nuk duna vafene, prona pron, me shfrizimin, me lekti, hamukën. Premtimet shkojnë e vinë, duhet. E një bukën, prap me lekte mija. Qartë. Jam të janë këtu, edhe prona ime, ndo lekt prap. Edhe një pros, ja kam zonë të janë me zorë. Okay. Se s'kam jem qëtorë, s'kam ku të shkojë. Dakord. Atëherë, sa i përket kësaj pjese, sigurisht ne jemi në kontakt, absolutisht, dhe jemi duke ndjekur, nuk është se nuk jeni vetëm ju, janë, siç thatë, 5.000 familje, të cilët e kanë këtë problem, dhe ne jemi duke investiguar, duke e trajtuar, po nxjerrim të gjitha ligjet që janë dhënë dhe vendimet që janë marrë për familjet për përmbytura dhe dëmtuara. Sigurisht do të vijë rradha t'ju kontaktojmë edhe ju për të marrë në dispozicion gjithë dokumentacionin që ta trajtojmë mirë dhe drejt. Sigurisht është në drejtën tuaj edhe të protestoni, padyshim, e të kërkoni një drejtë që ju është mohuar, edhe pse ka një ligj për t'ju zgjidhur gjithë këto probleme që ju i numëruat një për një, për t'u punësuar, për t'u kompensuar me pronë, për të marrë dëmshpërblimin financiar etj etj, të cilat nuk janë mbajtur dhe ju keni të drejtë. Që mund të falenderoj shumë për telefonatën dhe uroj vërtet që të ketë një reflektim, një reagim për këto familje të cilat sot e kësaj dite, siç tha zotëria, vazhdojnë të jenë përsekutuar në këtë rast ekonomikisht, sepse nuk u zhdon asnjë lloj pra dëmshpërblimi për atë që ja u ka marrë shteti dhe interesi i madh publik, si ndërsa ndali Firzës është një interes i madh publik që ka zgjidhur më pas hallin problemin e gjithë ekonomisë shqiptare, furnizimin me energji elektrike. Presim tjetër telefonat, alo, mëngjes. Alo. Alo. Mirë mëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje. Jemi një i moshuar në moshën 63 vjeç. Po. U përzin telefonatat më duket. Jo, jo, jemi bashk. Po. Bukur. Tash un kam pas babën 3 herë në burg. Lektet për sukutumve nuk u dhanë. Unë jam më i vogël, 63 vjeç. Të gjithë jemi drejt vdekjes, se asnjë nuk është i përjetshëm. A më kupton? Po, e kuptova. Ashtu. Mu më kanë sekuestru 3.265 copë nga Polona Arit. Babes, jo mu, personalisht. Pa, kuptoj, familjes. Po. Tashi, unë pata një aksident një fëmije dhe nuk i pata pagu dritat. Jo vetëm që i pagova, po edhe kam atë vonesën. Tashi, unë s'po kërkoj në japin nga Polona të Arit, po të në japin me vlerën e soqme ato lekë. A kupton? Po, çfarë? Nuk është futur, nuk është konsideruar fase. Jo, ne jemi jo, po e diskutojmë është edhe çështje kushteve të gjykatës kushtetuese në fakt. Po. Un pa ta kontaktu një radhë me atë të ndyrin Blerim Qela dhe tha pse do lajm borxhet e komunizmit nesër. Lajm borxhet e shoqërisë, nuk ka rëndësi se kjo shoqëri krijoi komunizmin, kjo shoqëri krijoi demokracinë apo të ashtu quajtur demokracisë. O Patrik. Po. Ju lutem. Ju lutem shumë. Po ashtë madhin zot, nëse ka zot dikun, dërgoni njërës në për spitali, sa i famshmi, i lirë beqa, nuk duhet dënohet për të pisleqet e tendreve, pa i duhet dënohet për krimit të rëndën ndaj popullit. Qartë. Isha një njëri unë tim ke spitali, ke orële, po, që është kjo po, e vreshkave. Po. Edhe infermierja i thot, personit tonë, të familjes, i këfli gjumë t'i këshpia se jemi ne këtu. Po jepi një 22.000 lekë. Po. Për treja. Kuptova. Kryin fërmjeres edhe rrirat. Nese, në orë një të natës, del problemi për një holus gjaku. Po. Që kota 460 lekë të reja, 4600 lekë, në orë një të natës. Pa, mërë qenë birqeni, mëj meqë, mëj qilëpsirë. Pa të dhash 20.000 lekë, e më thesh ko, në marrin telefon, hajde mërë një hollu gja, ku iku kjo punë. Qartë, qartë. O, Patrik. Po. Mia jim, me vogli, është 27 vjeqë. Nga 32 dhe 27. Po. Tref mi kam. Pa ka mundësi të ashtë, kanë kaqë viti që kanë marru shkollën e të paguj unë, taksën e shkollës. Qartë taksë shkollët do të paguj? Qartë. Kush është kjo Lindita Nikola? Jo, edhe s'ka vetëm Lindita. Diçka, vendimi i qeverisë nesër. Po. Po tash
Të lutem. Si te ministria e shnetësisë apo e mbrojtjes, në të gjitha ministrinë, jam dakord që janë persona publik dhe partijak. Po të vjen profilit më burrë fort. Po çfarë bëhet kështu? Çfarë qeveri është kjo? Okej. Unë do falë mostra, janë mostra. Të lutem. Okej, okay, falenderoj. Edhe për ndjekurit, qa do bot më, qa do bot më, ne povdesim gjitho burë. E drejtë, drejtë. Ashtë përna këthejnë ato në Polonari. Sigurisht kush një problem, ligji për trashëgimtarët, absolutisht, ky është një proces që duhet përshpituar. Jo, e marrë vesh. Po pra ne po po them se e kanë bënë me ligj këtë, do të marrin ata që janë gjallë një herë, pastaj do të kujtohen për trashëgimtarët, megjithatë ky rasti juaj është pak më specifik. Të lutem që të mos zgjatemi. Është më specifik se bëhet fjalë për pasurinë sekuestruar, nuk bëhet fjalë më për kompensim e viteve të burgut. Po drejtat na kërkon interes ato kamandonesat, po s'ash kështu. Dakor. Okej. Përshëndes. Alo, Patrik. Po. Një sugjerim kisha, kur të dalin këto ekstremistët partijak, qoftë ma, qoftë djathtë, ju lutem fika telefonin me marifet. Se janë botë jo, nuk do ta fik me Marifet, do ta fik tamam. Kusht më doj për tifozlik shkojnë në shesh. Bëj pa bëj tifozlik. Kjo është bo e nevërritshme dhe e padurueshme, po na plas shpirti se mjaft. Dakor. Mirë, shumë sugjerim i drejtë, unë të falenderoj shumë, por për rastin, faleminderit shumë. Për rastin e pasurive sekuestruara në fillim të diktaturës komuniste, që janë sekuestruar familjeve të pasura dhe ndoshta edhe jo të pasura, por që kanë pasur një X pronë. Tani nuk është marrë asnjë zgjidhje. Dje zotëria që folëm në telefon tha që është një vendim kushtetuese, pra që nuk është plotësuar dhe mbetet as kështu as ashtu, pra nuk është zgjidhur ky problem. Kështu që duhet trajtuar vërtet, bëhet fjalë për pasuri financiare, të cilat janë marrë me proces verbal apo për proces verbal në atë kohë, por janë pasuri të cilat figurojnë diku të shënuara që ju janë marrë X-it dhe Y-it dhe i ka marrë shteti, i ka shtetëzuar. Presim tjetër telefonat, alo, mëngjes. Alo. Alo. Mirë më njësë. Alo, mirë më njësë. Mirë se erdhët, për shëndetje. Alo. Po ju të gjoj, mirë më njësë. O, Patrik, mirë më njësë. Mirë më njësë, i dashur. E jam një të gjusë, një përmerë nga pshatin qëret i ri, Lushnjë. Po. Nga pshatin qëret i ri, Lushnjë. Po, kuptova. Problemi kërësor që kemi në përmerë të tu është, vetëm problemi ujitës, s'ka kanale ujitës. Po. Po si tani nuk ka kanale ujitës së fare. Një zonë, çuqë do marr bashkia, problemi është bën shumë serioz. Pra, janë kanalet, por nuk janë pastruar, nëse e kuptova drejt, se po flasim për një zonë mirëfilli bujqësore, pra me sipërfaqe të tëra toke që nuk janë pastruar sepse kanë kaluar në varësi të bashkisë. Po. Dhe ata nuk kanë vënë dorë fare. Okej. Kryeministri del dhe thot që... Del kryeministri dhe thot që kam qorë ujë në zdo partel, kur gjithë kjo zonë bujësore, zona që mbulohet kryesisht, zonë komune Kreshëganit, nuk ka kanale dhe nuk ujitet. Okej. Rreth 70% e tokës nuk ujitet. Po kjo që nga problem se nuk është pastruar, se hajde ku nuk janë kanalet. Po të doni, po. Mund të tërgoni në i gazetar për ta verifikuar. Dakor. Të falenderoj shumë, absolutisht shumë rëndësishme të verifikohet, se kanë ardhur ca ekskavatorë që tha kryeministri i prezantoi, tha që do të zgjidhin problemin e pastrimit të kanaleve. Një nga këta ekskavatorët, i dashur kryeminist apo i dashur ministër bujësie, kush i ka tashmë kujt ja kanë dhënë Chelsin, se nuk e dim kujt ja kanë dhënë Chelsin ekskavatorit, apo bashkive, se me sa di unë do shpërndajnë në bashki. Shkojnë e ta pastrojnë kanalin me që ka ardhë ekskavatori, është i riakull, t'i bëj seftë punës në zonën e qërretit të ri, pra në komunën Fjeshegan të Lushnjës. Presim tjetër telefonat, alo mëngjes. Alo mëngjes. Përshëndetje, mirë se erdhët, faleminderit. Patrik, si të kam? Mirë, si jeni ju? Kam në një muaj që s'kam folur me ty edhe me zhdukur çdo gjë këshu. Se sinjalet na ishin bllokuar fare, po shiqyr tani doli një kabllore dhe ju kap shumë bukur tash. Faleminderit shumë. Pasi unë kisha dy probleme nga Pogradeci u flasin. Po. Kisha për punën e këtyre pensionistëve. Po. Jam edhe vetë një pensionist që kam dalën në të pesën. Nga telefononi, më falë. Unë nga Pogradeci. Pogradec, po, Pogradeci, okej. Okay. Një ish minatorja. Po, po, qarë. Dhe do thua shti që është gabim, po duat të kujtojnë qikat
kohën e në Verogjës. Në kohën e në Verogjës, mos është gabim kur? Në moshën 40 vjet, në moshën 50 vjet, a ju të nxirte pension dhe t'i jepte 7,000 deri në 7,500 lek. A më kupton? Po, po, qartë. 7,500 lek atë ishin... Ashtu. Ishin një çiflik, siç themi ne zakonisht. Ishte një lloj sikur të punonja atje. Po. Kurse sot marr unë 170,000 lekë. Çfarë do të bëj unë me këto 170,000 lekë? Sa, më falë, sa kohë keni punuar në tok? 22 vjet. 22 vjet, pra në tok, po flasim gjithmonë në tok. Po. Po të vish këtu, të mashëgosh trupin tim, unë e kam vula. Dhe shqyqyr për ndia, falë Zotit që më shpëtovi. Dhe tani. Po si nuk kanë turp këta politikanë gjenëm? Po si ku nga 100,000 leka të hiqin nga vetja e tyre, edhe ne të mos në alini të shikoni edhe ne një ditë të bardhë, se nuk e kemi jetën shumë të gjatëve. Tani ti po kërkon shumë të heqin nga vetja e tyre. Ata të heqin nga taksa tona, se po ja japin vetës, na japin ne. Po lejatë se bëndë... Po mirë më, po humanizmi ku është? Jo, mirë, për humanizëm... Flasim herë tjetër. Shiko, ka një iniciativë. Shiko, ka një iniciativë. Unë mendoj se është iniciativë e mirë dhe unë e kam kërkuar bashkë me ju, gjithë ju minatorët që keni marrë. Unë uroj që vërtet merret në konsiderat dhe të kemi mundësinë pra që të miratohet një status për minatorët që do të zgjidhet edhe këto probleme. Besoj se do të vendoset disa standarde që deri tani u kanë munguar. Ne nuk po themi se i zgjidh gjitha hallet, po nëse koordinohet mirë dhe mendohet mirë, diskutohet mirë me minatorët, me pensionistët minatorë, me ata që janë sot duke punuar minjera, kam përshtypjen se diçka e mirë do të bëhet. Është shumë pozitive që ka iniciativë, por të bëhet një iniciativë plotë, të mos bëhet gjysmake që as mos zgjidh, po thjesht bëhet ca për efekt elektoral. Kështu që unë ftoj edhe një herë deputetin përparim Spahiu, deputetin e qarkut të Dibrës, i lëvizjes socialiste për integrim, edhe pse i përjashtuar nga grupi parlamentar, por është i lëvizjes socialiste për integrim, të marrë një iniciativë kontakti me gjithë sindikatat, me gjithë përfaqësuesit e minatorëve, po qoftë edhe një tur me minatorët, se mund t'i bëjë mirë edhe aspektit elektoral, ta diskutoj dhe të vendosim më të mirën e mundshme në propozim në një iniciativë për statusin e minatorit, sepse do të zgjidhte probleme jo të vogla për këta njerëz. Kështu që falenderoj edhe zotrin nga Pogradeci dhe shpresojmë vërtet që iniciativa për statusin e minatorit të përfshijë në mendime të gjithë minatorët e këtij vendi. Presim tjetër telefonat, alo, mëngjes. Alo, më njësë, Patrik. Përshëndetje i dashur, mirë se erdhët. Kisha i problem vogël, nuk ka shumë i vogël, Patrik, po... Më besoj se mirë, nëse u shumë. Po. Loriani, po ja. Loriani. Problemi përqendron tuo, Patrik. Unë, para 8 vjetës, kam tjeni marë të humë, kupton, dhe ama fëmin, ma ka praktis. Po. Mi nga përshkon 8 vjetës i gjithësot. Po, në atë kohë kam pas 10 mi, kam pas 10 mi, 1 vjeq. Dhe atë e pat praktis. Ajo, ikë të vite, e bakiste, e koha e mojë iku, unë kam 8 vjetër sa që nuk e kam papnin jetër me sy, asë nuk di gjamë botë. Shkova në polici, bana denancim, i bana gjitha, e qova në prokurori, e mojë i fmin e kalin nga mali, si ka mund qi që e kalin fmin nga mali, ku fmin ti ka mund për sipër. Ku e ka quar ka kaluar nga mali, në falë? Me qova i dokumentit e kalin fmin për sipër. Të lutëm, ku e ka quar nga cili mali, po fe? Ku e ka quar nga cili mali ka kaluar, se kuptova? Në Greqi. Në Greqi, pra. Jo, ka marrë fëmijën tuaj, ju keni, pra i keni dhënë prokuror, i keni dhënë të drejtë për ta nxjerrë jashtë. Asnjë lloj të drejtë. Kam ku kam bërë denancim, i kam thënë. X persone, ta marrë fëmijën, ta kalu në Greqi. Kaç muaj, 3 muaj, 6 në Greqi. E qënë prokurori. Shkoj 6 muaj, 7 muaj këj modet. Mu nuk nga marrë asë e një prokuror, asë e një tusë në pyrqe. Dukë unë duke të disponu gjitha të prova, gjitha të gjana. Shkoj gjem prokuroria, që në tojnë e spezullu qesja. Që e spezullu qesja, ku nuk e marrë pyrqe a koma si babë. Po pse është spezulluar, i pyte pse? Asë më lana si mëj përgjigje, kaq. Okej, okay. Mirë. Si piste në mend kujtë, o spezullu qesja, sa dojnë njaj e ty, a spezullu. I tërë më të dhimë, mund ka 6 muaj këmë abet, në tim edhe mund të kama një rinë pyqje, një ditë vetme. Qarë, të kuptova pa. Dhe në zonë në shkërku ku që jemi të gjitë ndërë. Jo, po, e para njerë, kjo quhet trafikim, pra, rëmbim dhe trafikim nëse ka dalja Shqipëris. Kam dokumenta, Patrik, lutëm, Patrik, deni kamë i diqka e tu, se mund nga ngezbet të me bëgjit si vetë. Oke, mirë, do të kontaktojmë, ne kemi...
E kemi kontaktin tuaj, do të mundohemi gjithsesi. Unë ftoj prokurorin që të bëjë një hetim të plotë, sepse këto janë dy vepra penale të rënda. Me prova, me gjitha, me prova, nga cilë e marë ka kaluhe, ku me ka kaluhe, të gjitha, si ka mundësi si përdojë këtë qështje. Oke, mirë. Unë nuk më bëjë makur, unë përgjë asë jasë. Qarë, të kuptova drejtë. Oke, mirë. Unë përë më ka ngellë bëjë vetë disi vetë. Mirë, dakord, po edhe dhe kjo... Dokumentat e mia shtëpisë ato akoma këtu jam nga ambasada. E kuptova, kuptova. Ajo është angazhimi i avokatit popullit, meqë është akoma në detyrë. Avokati popullit ka punë ka. Jo, dakoja, punë ka, po nëse e ka marrë si angazhim për t'u gjetur zgjidhje dhe nuk u la mundësinë për të shkuar si gjithë tjerë. Shkova në fal Patrik që po flas që si ke. Shkova në gjendje civile, ajo zonja atje e ditë se unë jam me bonus. Po. Unë di më që jam me bonus do janë ta. Ollës. Jo me motra. Po, m'fal. Tani me që dolem në këtë pikë. Të lutem. Ai bonus ai diçka diku ka shku. Të lutem. Se ka marr atë emër, ka fuqi emër atë, ka marr, e ka paçi. Ky është tjetër, m'fal, po ky. Ky tjetër, jo, nuk është ikuaj muhabet, nëse ka marr dikush tjetër bonusin e qerasi, do kjo është vjedhje. Po, kjuar gjese. Po jo, po duhet ta denonconi, duhet ta, të lutem. Duhet ta denoncosh, nuk mundet dot dikush ta marr bonusin tonë të qeras. Të lutem. Po, ku ta denoncosh? Ja. Po jamë, po e diskutojmë bashkë, i themi edhe bashkisë. Në cilën njësi, të lutem që të mos zgjatemi. Në cilën njësi? Në cilën njësi nuk e gjetet? Në cilën njësi e merrni bonusin e qeras? Ku e merrni këtë bonus qeras? Ku e merrni ju? Jo, Patrik. Dakor. Mirë, të lutem. Ku e merrni bonusin? Në cilën zyre merrni bonusin e qeras? Të lutem. Në bonusin e bashkia. Po pra, po në cilën njësi? Tek bashkia, në qendrën e bashkisë. Te bashkia e madhe. Te bashkia e madhe. Okej, okay, me rregull. Mirë. Dakor. Falenderoj shumë, absolutisht një histori e pafundme hallesh e problemesh për një jetim invalid gjithashtu, i cili tashmë ka edhe një familje të copëzuar sepse bashkëshorti ja ka praktikuar, jeton në një ambient të pajetueshëm pranë ish ambasadës jugoslave në rrugën e Durrësit. Nuk u lejua të shkonte sepse do t'i gjendej zgjidhje, sepse nuk mundet dot të jetoj në qendrën e cila është vendosur pra në Tufin dhe padyshim që janë probleme të cilat janë akumuluar për zotërinë dhe ai është në situatë vështirë. Tani edhe bonusin e qerasja pas kanë marr në vend që trajtohet ndoshta edhe për një banesë sociale, me që është edhe ky rasti. Megjithatë shpresojmë ta bashkia ta sqarojë situatën me këtë zotëri. Presim tjetër telefonat, mëngjes. Alo? Alo, mi mëgjes? Alo? Okej. Okay. Kalojmë në numërin tjetër, alo, mi mëgjes? Alo? Alo, mi mëgjes? Alo? Alo? Okej, okay. Për të nadgjuar në dëgjonë, se për e dëgjoj dhe vetën time, po... Ok, mirë. Alo, mirëmëngjes, kalojmë në tjetër komunikim. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, durime. Faleminderit, mirë se erdhët. Jova të pushimin e çështjes detit nga prokuroria e përgjithshme. Nuk e di. Ky nga emri dhe nga mbiemri ky prokurori nuk është i keq, por nga mbiemri nuk më pëlqej shumë. Dhalla, mos janë bërë trun dhalla aty që shet vaj detin, mos është pjesëtar me ata. Pushohet lloj çështje, unë nuk e di. Jeti prokuror. Pse do ta interpretojmë kështu? Mund të jetë në drejtë. Pse do ta gjykojmë vetëm një anë, do ta marrim ta peshojmë në dy anët. Prokuroria ka kryer hetimet dhe nuk ka gjetur vepër penale. Pse do ta gjykojmë patjetër si gabim? Po bëj pak avokatin e djallit apo jo? Kuptoj drejt, avokatin e avokatit. Po unë besoj se shet shtëpinë ti pa pyet familjen, është e drejtë? Nëse është shitur apo jo, ishte vlerësimi i prokurorisë, prandaj po them. Po pra, po shitë, u deklarua të pranon dhe vetë që është shitë. Ja, së shpranua asë herë, nuk e di, nuk është pranua në herë. Gjithë ato që janë në burg, asnjëse ka pranua akuzën. Po faktikisht provat dhe faktet dalin dhe për drejtësa dënohen. Edhe kjo u vërtetoi që ajo shitën detin në atë kohë, edhe u rikthy mbrapsht. Të shej mos ketë vepër penale, ky Adriatik po, Lalla nuk më pëlqej. Kisha edhe diçka tjetër këtu. Dakor. Me nga kanë. Po. Ishte para disa ditësh zoti Basha prej një shirit në rrugë. Me gjithë adresat të legalizimet të drita të ujtit, i kena në atë rrugë që ka pas emrin, të shia kanë mund Donald Trump.
Shë si të fillim dhe jërë nga e parat bëjmë letra, të sajri teke Gjelalit dhe Lulit pres me rrypë dhe të mbrejnë emrat ja, e kanë zhjithë e kanë zhjithë të problem, do të bëhet vërësimi, po i bënë në Ministria Brëndsh me gjithë adresarin e ri, kështu që do t'i zhjithin me registrimin që pëbëjnë. Nuk e di, a ke patent makine te, a ke marë patent makine? Po. E, ato vizat si janë ato ke vizat ku kalo komësor, janë blu apo janë të barë dhe të kushe? Se ne kena blu. Po. Më lërë, po di, unë, të në Tiranë janë të kushe, për shemë, që ti bëjmë? Në vizat bardha thonë, po këtu në Tiranë janë të kuqe, në Kamës janë blu, në Durrës mund të jenë jeshile, ku di unë se sipas shijes që për qarkullimin rrugor unë konfliktova me policën, jam thamë ke shkel vizat e bardha, lutem shumë tash vizat bardha nuk ka, tash unë janë blu, tash unë kam patentë në ndroshifë, tash unë jam aftu, jo sot, jam aftu që ngon aty babaxhamin. Kjo që sim thua mos ashtë sot. Dakor. Interesant si argument këtu për të diskutuar në fakt. Jo, është vërtet, jo më lart po diet. Po të pazari i ri për shemb, në Tiranë janë bërë me disa ngjyra. Hajde merre vesh ti se çfarë vizat. Se po tu duhet të ketë një dikush që nga ato çarkullimi rrugor që të merret, mos kile se nga liga rregullat ose ta fusin aty këtë patent, mjafto të jetë një vizë. Jo, në fakt është shumë e drejtë se ne po e qeshim, po kjo është një argument shumë i rëndësishëm për të diskutuar e për të sqaruar se në gjitha dokument apo në gjitha praktikat e patentes, pra ku marrin patentën, na thuhet vizat e bardha, majtas, vizat e bardha djathtas, drejt Ana shetje tjerë, kujdes viza e bardhë, viz kalimi e ndërprerë, e pa ndërprerë. Tani, kur janë të kuqe, si të bëjmë? Ose kur janë blu, si që janë në Kamës, për shembull. Jo, është argument për të trajtuar këtë, falenderoj shumë. Falenderoj shumë se është i rëndësishëm për të diskutuar këtë, si program, sepse ose duhet korrigjohet kodi rrugor, dhe të futen elementet edhe në patent, edhe në ato që bëjmë pra mësimin e rregullave qarkullimit rrugor, të thuhet që janë vizat me disa ngjyra. Ose ta bëjmë siç është para liceut me pentagram, ti bijem pak pianos. Okej. Qartë, qartë. Faleminderit shumë, përshëndes, uroj ditë të mbarë. Ecim më tej, presim edhe apo shkojmë publicitet. Edhe një telefonat, pra shkojmë publicitet, mos ta lëm presi se i bie gjatë. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje, zonj. Mirëmëngjes, zotni. Mirë se erdhët. Flasim nga njërë nga një fshatë të rezideratit, fshatë i Goriçan. Po? Po, kemi të këto, jemi në të pensionistat, gjithmonë pensionin a dhje mundu sunë, të sperë i kanë marë dhe Goriçan njënë pa pension. Pse? Më mirë pensionit ka lojë në bajnë të zni. Po pse vjen me volese? Si, Kusim njërë një kohë ardhë në Gjermani në Urkuqi, se dinë që kështë Goriçan, edhe për pensionit që përnaj bejnë. Po kur, sa dit me volese u vinë? Të dhije ditë, një dhe ditë që të vinë, sa s'ka ma pensionit e vititri, shtesat. Kuptova. Si kini marrë akoma? Jo akoma, jo do të bëjnë ashtu, ma mirë i bëjnë një kërkesë të kaloj të tërë pensionisat në bankë. Okej, absolutisht një kërkesë të drejtë, më mirë ju bie të shkoni ti meni në paktën ku ka bankë, sa të prisni sa të vi pensioni në përmjet postës që vjenë në Goriçan. E falenderoj shumë. Po. Po zonj, flisni, lutem. Faleminderit zotni. Faleminderit, ju përshëndes, uroj ditë të mbarë. Eci më tej sigurisht me një hapësirë të publicitare, ju ftoj të qëndroni pak në pritje sigurisht nëse ka në një telefonat në linjë ose të prisni pak minuta që të rimani linjen që të mos zgjateni se është momenti për publicitetin dhe ne do të kthehemi më njëherë pas pak për të komunikuar drejt për së drejti bashkë janë sigurisht numrat në dispozicionin tuaj. Sot kemi qenë fakt më shumë ritëm dhe unë i falenderoj gjithë telefonuesit se kanë ecur më shpejt me komunikimin telefonik, kështu që kemi pasur mundësi të presim më shumë telefonata. Shkojmë publicitet, rikthehemi pas pak. Mos u largoni, qëndroni me ne. Do të jemi bashkë deri në orën 8:40, miq, që qëndroni me ne, bashkoni me ne, komunikoni nëpërmjet të dy numrave telefonit 04-2344-720 dhe 069-670-24. Pa u mbrukoh, do të fillojmë komunikimin aty ku e lam me telefonatën e radhës. Alo, mirëmëngjes. Alo? Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Faleminderit. Zoti Patrik, urime për emision. Faleminderit shumë. Bashkë kemi komunikuar edhe herë tjetër për çështën e pensionit të gruas. Kemi komunikuar edhe me një fëmijë bashkë. Po. Kemi komunikuar edhe nga afër bashkë për punën e pensionit të gruas. Dhe përfundova në gjykatë. Dje kisha një gjykatë administrative unë, të gruas flasë. Po, marrë vesh, kuptoj. Do flasë për veten time. Dakor. Dhe
më të thonë që ka dalë shënimi i zyrës punës që kanë qenë atë kohës shefës kuadre, po? Jashtë kuadratit librezës. Që më interesonë më kjo jashtë kuadratit librezës dhe kam arritë unë delë... Këte evidentoj gjukata, këte evidentoj gjukata, apo e zbuluat gjatë komunikimit që keni pasur me institucionet? Me avukatin e konstatuar dhe vetëm për kësaj të më kalim në gjukatë administrativë. Mu shë më interesonë gjë, se ka shku më poshtë shënimi i shefës kuadrit në kohët e mverit që ka qenë, që nuk ka ligjë për këte, edhe sorallate mund vi vërdaldeshi. E qartë, kjo është e çuditshme vërtet, me thënë drejtën, sepse nuk është përgjegjësia juaj kjo. Nuk, urdhon? Nuk është përgjegjësia juaj se shefja e... Pikërisht, do të flasë logjika çik. Po. Pa, nuk është se ka dyshime dhe vërtetohet shumë thjesht që bashkëshortja juaj ka punuar në atë institucion, se dakord, kur dyshohet se mund të ketë një falsifikim e tjerë, tjer, jam dakord, po. Po them një gjë. Po. Unë verifikova që në libër themeltar, një shoku im i punës, jo imi, se unë ka punuar me gruan bashk. Edhe një që ka punuar me një departamentusën time, që ndron libri themeltar me numër libri, kam jetë në mënyrë private, libri themeltar dhe dy ndërmarrje që kemi punuar bashkë, dhe këto të tjerët, të zotrit të tjerë që janë të administratës, a ku diun se çfarë, më japën përgjigje që nuk ekziston. Si ka mundsi nuk ekziston ka kur? Një person që ka punuar në një burdoro me mua, dhe është me numër themeltar, me numër me zgjedhje kanë gjetur, si nuk do të qisë emrin se si i kanë gjetur. Si ka, po. Ashtu. Dhe kur vjen puni, më sjellën për datë si top futbolli. Pra, ju, burë e grua, keni punuar në institucion, njëri figuron, njëri figuron. Po, sigurisht një ndërmarje. Qartë. Kam viti që kemi punuar të bashkë, dhe bile se të tashon të dalë edhe gjukatën, si kam thonë, të bëm një takim gjysor të parën. Po, po, që është i parë. Jam unë, urdo kartën, një librezën time të punë, që ka punu me grunë time. Nuk ka ashtu, tha, tashi për tashi nuk nevojit e shfarë ti, dhe nuk mund të fukut e shtot dëshmitar. Po, kam dëshmitar të tjejë që kam punu me nusën time. Normal, normal. Maroj, kjo tashi, unë nuk po e zgjedh, nuk e di si do e zgjedh. Po, të shkjeroj edhe okay. Zgjedh timen tashi. Po. Më në gjoj që zoti Patrik. Po. Të unë do të takojsh edhe nga afri që... Dakord, të pres kur të duash, pa problem. Po. Jo, e kam numër në telefon, të flasë edhe nga me ty. Ta okay. Që unë kam 5 muaj që kam të në pension, me 23 në dorë, 1951-shit. Po. Në libresën time, në 91-shin, jep bulën praktisë pune, u largovë nga Shqipëria. Kuptoj. Me bulë, me datë, me gjitha. Dhe më japë një përgjigje negative, prap, drejtoria e institucionit të... Ku ke punuar, po, që nësikë? Më jep një përgjigje negative që nuk duken mirë bulat. Bulat duken për bukurinë e Zotit. Me në eksperti kam thonë, se Shkova Takova, juristin direkt e thash, ti me motor e dashra, ke bulën largimi nga puna këtu. Po, qa kërkon nga unë? Po, ku ke shku? Po, të se logaritë do t'japun ty ku shkoj unë? Kam hikja shtetit. Mi jep dokument nga bulat. Po, kjo është logjike. Dokumenti im ty. Kam hikja shtetit. Po, më mjafton që unë kam bërë shkputin nga puna në rregull me vendim, me vulë, me firmë, kaq. Në 91-shit, që unë kam hyrë në Greqi, me bulë me gjitha, që e përtëton një dokument, me këmë kërkoj dokumentit. Po, e kuptoha. Se e tyta, i thash, po tia shef me motre dashon të që kjo thot braktisje pune. Qa po më thua ti mu, qa më të tregon? Një okay. E tyta, në 74, në thash që më ke shkurtu, në 74, unë kam një marje në kategorisë 7, që përtëton që unë kam qenë në këtë punë, në këtë ndërmarje. Ok. Ke bulën nga krahu tjetër tash. Qartë, qartë. Ço si shihni me të rrezik këto gjëra tash. Dakor. Jo, po këto janë probleme në dukje të vogla, sigurisht për ata që punojnë mbas tyre sporteleve, po janë probleme që kanë krijuar një mal të madh me dosje gjyqësore në gjykatën e apelit administrativ. Ky është problemi i madh. Po, por kam 2 vjet që mbin këmbë për grua, tashim ka qenë problemet e mia. Qartë, qartë. Okej. Të mirë pres në komunikim telefonik, po dush edhe të bisedojmë, sigurisht të mundohemi të adresojmë sa më drejt problemin dhe të trajtojmë të dy rastet në kuptimin edhe për të përgjigjësuar pak problemin, se tani sa njerëz mund të kenë pa. Për një dalje shkronje jashtë rreshtit, se tani këto janë gjëra çuditshme. Për një për një vulë që mendon se nuk duket mirë, etj etj, të krijojmë kauze gjyqësore pafundësisht në këtë vend, sigurisht nuk i bëjmë mirë as shtetit dhe as qytetarit, dhe njerëzit kanë vite e vite që vërdallosen për një pension të shkret, që kanë punuar, kanë jetuar në kushte shumë vështira dikur, në kohën e para 90-s, për të shijuar këtë ditë sot me pension, gjë që nuk po e kanë të mundur për shkak të këtyre gabimeve apo këtyre trajtimeve të këtyre gabimeve të vogla si diçka që hat më se i zgjidh vetëm gjykata. Presim tjetër telefonat, alo, mëngjes. Mëngjes, zoti Patrik. Mirëserët, përshëndetje. Edhe unë për probleme sociale, por kanë që kanë lidhje me këtë politikë të poshtër, me këtë klasë politikë të poshtër, kam flasë sot. Dakor.
ka të vitet të dy qeverit kanë punu kuna shtres madhët përbullësis edhe shtres madhë varfër. Po se kanë pas hall me zhjith problemet me styre, pra nej? Të gjitha këto kanë arrit në te që është rrit mosha mesatare në përmjet mashtrimeve, në përmjet rrenave edhe se mosha mesatare pas viteve 90 me gjithë të lloj smunjës që kanë hyjë. Me sida, me papsimin e gjelbrimit, me ndotjen e ajrit, e me këto mosha mesatare nuk është rrit. Por këta mbi bazë asaj rriten edhe moshën e pensionit dhe e shunë 65. Por rriten edhe kontributet dhe e shunë 20 vjetë kontribute. Nuk fakt, më fal. Por qeveria, më fal. Dakor, jo se deshat nërhyja pak të se kjo është shumë e rëndësishme kjo që sa po thatë. Pra, duke falsifikuar në thonjë, apo e themi kështu, artificialisht moshën e jeqet, pra, jeqetësin, po themi, moshën mesatare, ne na kanë kërcitur me i pension në i moshë që me zorë të arrim se ne po e dim se qa po ndodhë. Vetëm shifrat e fundit të IQP-s thonin që kanceri po masakron shqiptaret në i moshë të re. Re. Po. Më falë. Zoti Patrik, po. Si gjitha këto kanë bojnë përërësysë sepse këta ndoshu popullin në krizë, në depresion. Përërësysë se në kohën e ndërhojës, po flasim kohën e ndërhojës, onë punë, onë burë ka qëndru nga tjetëri. Drejt. Këta, kjo klasë politike, kanë fillu duke nxjerr, jo kanë dalë, nuk dalin vitet e punës, jo kanë dalë me laps, jo nuk janë, jo kanë vetëm për ta sarvat, për ta shunë gjyqë, për atë marrë atë kupon hapje gjyqë, 150.000 lek i do shteti plus avokati, e shojnë drejt gjyqeve, e shojnë vetëm për t'ja kërdit që mos ta nisin këtë pension, që kjo të pare që kanë derë, të kontributet që kojnë mushin arkën e shtetit. Për arsye sepse e ka kollaj me nxjerrni ligj që kush ka qenë mosh punën kur ne patis punës, të paktën fermer duhet ta nxjerrin me ligj, më pse ti shojnë drejt gjyqeve. Nuk ka pasur shanse, nuk ka pasur shanse. As kusht rri pa punë atë kohë, sa po mbushte 18 vjeç, madje të fustin edhe për pa. Unë kohën e një ligj i veçantë që i takon dy ditë punës këto fermer. Qartë, drejt. Edhe diçka tjetër zotë Patrik. Po. Në atë spektaklin e parlamentit dies që një gjova, një gjova kryeministrin tonë në rumë për që unë edhe kam votu, tha që Blushi vuan për një qikë minister. Nërsa unë dhe të treja dhe këte që edhe Roma vuan për shumë kryeministr. Pra, këto janë do karierista që mi fjallë që nuk ka pse të ofendoj atë Blushin që thotë vuan për një qikë minister, po kjo vuan për shumë kryeministr. Pra, na i zien për posta atë e nuk zien për këto halë që sa po numrove ti. Po të ishte puna e do të prenën dhe mu kryu që vëri teknike, fitoj e pasaj e prapë. Po nuk e kanë qefë, kanë qefë ta morin pa garë. Kuptova. Falenderoj, shumë falenderoj, ngritet argumente të rëndësishme, vërtet janë shumë të rëndësishme, boll më me këtë iniciativen për çdo gjë, edhe për pensionin, edhe për ndihmën ekonomike, edhe për invaliditetin, pra edhe gjëra që duken qartë azje, janë të dukshme, ne të shkojmë në gjykatë, e kemi kthyer gjykatën si një vend ku zgjidhim edhe hallet mes pra për 5 lek të vjetra mes njërin tjetrit. Kështu që shumë e rëndësishme të ketë vëmendje sociale, se duke zgjidhur me ligj problemet që konstatohen më pas për të trajtuar në gjykat, mund të shmangim shumë e shumë probleme dhe shumë kosto për qytetarët, qofshin këto edhe psikologjike edhe financiare që janë vërtet shumë tas, janë lodhur njerëzit, gjykatave janë lodhur njerëzit që vrapojnë për pensionet vite tëra derisa ata realizojnë zgjidhjen nëpërmjet gjyqit, u ka hik koha për ta shijuar pensionin dhe kështu ata janë të viktimat në këtë rast. Presim tjetër telefonat, alo mëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirë se erdhët. I dashuru kam dy çështje të vogla. Po ju dëgjoj. Që në fakt nuk janë të vogla, por problemi kryesor është nuk dele qartë nga prokuroria çfarë bën me detin. Rama thot Luli fali 3 kilometra, prokuroria e Ramës i fali 3 kilometra. Nuk është e qartë kjo punë. Këtu ekspert ka qenë vetëm Meslim Pasho, i cili as nuk është pyetur më fare. Jo vetëm, por është rekërcënuar. Okay. Që është kjo punë? Mirë, duhet të shohim sigurisht se është vetëm një titull për momentin, nuk e dim se çfarë ka shprehur prokuroria. Ndoshta do ishte mirë të sqarohej vendimi, po. Jo, jo. Jeni më lidhur me këtë punë. Më kupton çfarë them? Si mund ta dim neve? Jo, jam dakord prapë. Prandaj po them që duhet të sqaruar, dje ka dalë thjesht
është pushuar çështja, se kështu funksionojnë. Pastaj duhet të kërkojmë pak dhe media, jo, u pushuar çështja, nuk ka vepër penale, pra nuk është falur deti sipas kështu kuptohet. Nuk e di, por duhet të kuptojmë se si qysh tek, qysh është argumentuar, cilat ishin provat që u konstatuan, cilat ishin elementet juridik që u pan, edhe u analizuan nga prokuria. Pra gjitha këto, ka detyrimin prokuria e para, dhe ne media pastaj për disaruar për qytetarët. Po. I dashur. Po. I dashur. Për neve kuptohet sigur deti është falur në këtë mënyrë. Një, ja. E dyta. Nuk e di, nuk është, nuk kuptohet, nuk... E dyta. E dyta. Okej. Okay. Kam një miku tim, i moshuar, është 77 vjeç, i cili, me inisiativën e tia, në një fshat të Delvinës, kërkon të ngri një lapidar për të përkujtuar 12 dëshmorët e fshatit Muzinë, qafe Muzinës. Po. Dhe për këtë, masi ka kaluar, do më ka 4 vjet i vërit dhe këtë, edhe masi ka marrë leje vendim nga këshilli popullor i komunës me Sobotan, dhe më vonë kjo situatë kaloi ti mendarin administrative po, të re në bashkin Finiq. A, pse, tani është bashkuar me bashkin Finiq? Kjo zonë, ku do të nërtojnë? Okej, okay, dakor. Dhe, për këtë çështje, personi i është drejtuar AZT-s, Ministrisë Teritorit. Po. Gërmenjit. Po. Nga e cila përfundimisht në bazë dhe ligjeve, mbasi u morë dhe mendimi i ARSH-s, autoritetit rrugor, pra që se kjo të ndëtojt në antë rrugës, po. Është afrësisht afrë rrugës. Kuptova. Pra të cilit e kanë miratuar. Aty ndërtojt një rrugë, e rikonstruohet se e rruga. Shënësia. Po? E tjere tjere. Tashti, i dërgojt një shkres dikasteriale, bashkis Finiq, ku i thohet në bazë të ligjive këto, procedoni për dhënien e lejes së ndërtimit. Po. Sa do të ketë një leje në Finiq? Bashkiakët e Finiqit. Po. Bashkiakët e Finiqit. Me që se janë të partis mega, me sa duket. Janë të gjithë minoritarë. Nuk duan të japin një leje ndërtimit tillë. Pra kundërshtojnë vendimin dikastorial. Tani ata janë shtet brenda shtetit. Apo si është mundur kjo drejt, punë? E drejt, apo si është mundur kjo punë? Atëherë jam shumë dakord me ju që kjo çështje duhet seriozuar. Po. Dhe të kuptohet sepse bashkia në fjalë, pra një bashki e vogël që është krijuar thjesht për hir të mekanizmave, pra për të respektuar minoritet, po pra, nuk zbaton një vendim të institucionit më të lartë, patjetër. Por ama tashti. Të lutem. Po. Tashti. Edhe vet dikasteri nuk reagon më tej. Nuk këmgull që kjo qështje të marrë rrugë të merë në ligjën e nërëtërë. Pra, nuk kërkon të zbatohet vendimi vetë, shkut më abe. Se nuk veret. Dakor. Tani të do të citoj vetëm dy fjallë nga një libër i Skënder Luarasit, po? Që fletë për kohën e sultanit, i cili vinte njerës autoritarë në për prefektura, të cilit bënin çdo lloj korupcioni, mjefton që sultanit t'i ipshin votën. Qartë. T'i ipshin shenja besnikrie. Kjo jetë edhe sot me kryetari Rama, i cili është dhe kryetari KRT-s. Dhe Gërmenji është zëvëndës kryetari KRT-s. Pa dëshim. Si është mundur që ngecë kjo punë? Kjo është turp. Për një gjë kashë simbolike. Kashë simbolike. Mos i përkujtojmë këta dëshmorë që dhanë jetën 18 vjeçare, 20 vjeçare, 23 vjeçare, 12 dëshmorë nga i fshatë. Okay. Kjo është turp për shtetit. Okay. Kjo është për t'ju drejtuar ministrisë, pra ministrisë Gjermeni dhe gjitha autoriteteve që kanë, pra edhe drejtorisë rrugëve, cila sigurisht e ka dhënë okay në vetë dhe e ka dhënë pëlqimin, i është rekomanduar bashkisë për të dhënë lejen, bashkia nuk zbaton një vendim të qeverisë. Pra, se ministria është qeveria në këtë rast dhe padyshim që siç e shpjegoi zotëria, është ministri është edhe numri 2 i KKRT-s, pra i Këshillit Kombëtar të territorit. Gjë që do të jetë shumë e rëndësishme, pra paktën për të kërkuar shpjegime sepse nuk zbatohet një vendim i dal nga institucioni qeverisës. Presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Alo, mëngjes. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë se erdhët. Jam një qytetar nga Vlora. Po, mirë se erdhët. Faleminderit. Ju lutem.
Doja të mrija një shqetësim për të faturat e misiotit. Po? Kam futur dhe ndryqim djelbërim në faturë të ujt. Po? Ndërkohë që nuk i ka asë në zonat rurale, jo më në qytet. Pra, ju kërkojnë fatura, ose taksa, më fani, për shërbime që ju nuk i meni, konkretisht. Cilat shërbime nuk i meni ju si banor? Në qa zonet të Vlorës jeni? Jam në një zonë rurale, në fshat. Në fshat. Po, ju nuk keni, sigurisht se ka i taksë për kanalizimet e ujrave të zeza. I keni kanalizimet? Se për, jo. Për gjelbërimin e keni bërë vetë, besë në borin duaj, apo jo? Në borin tim e kam bërë vetë, zotri, shu që dhe ndryqim në rrugë, nuk ka asë rrugë më, jo ndryqim. Më falë, qa fshati është? Qa fshati i Vlorës është? Ju lutem... Oke, okay, mi, dakord, e kuptova, nuk doni ta... Nëse keni mundësi, mund të qasin edhe privatësi. Oke, okay, dakord. Qëndroni, pa tjetër linjë, meni një numër tim telefoni dhe komunikojmë pa tjetër, me kënaqësi. Oke. Okay. Okay, falenderoj shumë, falenderit shumë për telefonatën. Pra, njëti problem, se po dalim në njëten situatë edhe në Berat, e kemi këtë situatë, në Urën Vajgurore këtë situatë, po në Tiranë, besoj në këtë zonë tu u ka shkuar gjithve taksa po për gjelbërimin, ndërkohë që gjelbërimin në oborre kemi vetë, apo për ujrat e zeza, ndërkohë që në Berat i bënin me gropa septike. Zotëria thotë s'ka kanalizime në X fshat të Vlorës, për ndoshta edhe merakun për të mos u identifikuar, zotëria preferoi të thoshte thjesht në zonat rurale. Kjo që është shumë e rëndësishme. Në kampë gjithashtu probleme, gjithatë ne i kemi nga këto lloj problemesh. Pra, taksa, të cilat merren nëpërmjet faturës së ujit dhe po e quaj merren gati përdunisht pa u verifikuar nëse jepen apo jo si shërbime. Se nëse nuk ma jep shërbimin, mos ma kërko taksen. Dhe nëse nuk ta jep taksen, mos ma ofro shërbimin. Janë zgjidhje demokratike, i ka bota tash e mira vjet. Ne duam të bëjmë sigurisht sipas modelit ton të demokracisë. Presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje, mirë se erdhët. Kam dëshirë ju ngjesh dhe mëngjes me nxiu kapa, ke parasysh? Po? A bën me punë e mëzës aty ato kryetarët ati në partive që të kontaktojnë direkt me këto folë që të marë burë, sepse nuk po kuptoj zha, nuk për ditë po kontaktojnë me ty dhe nuk po kontaktojnë me ata. Më rajnë zjerë i ditë aty ato kryetarët e mëzës që njën i shane, tjetër i dëne. Drejtë. Me gjatë ka një rënje të intensitetit, sikur njerëzit kanë filluar të mendojnë pak më shumë për veten dhe kjo më pëlqen. Është gjë e mirë. Sigurisht nuk është e mirë se kemi shumë hallë, po të heqim dorë nga këto militantizmat partijakse, e shprehim, e kam thënë dhe e them përsëri. Militant bëhemi duke shkuar, duke aderuar në partinë politike, duke mbështetur, duke kërkuar votën për këtë parti politike dhe duke ia dhënë votën. S'kemi pse dalim e shajm Patriku kështu, zotëria që po flet në telefon është kështu dhe hajde të shajm njëri tjetrin. Jo, me seriozitet, kam shumë përshtytje të mira për përgjigjet që jep. Mirë, po njerëzit nuk binin me ato fjalë. Njerëzit kujtojnë gjithë ja uzilltit, i shkretit, i nga një zonin, por nuk kje që të bashkë ma tepër. Ja, besoj se kjo është e kuptushme që ne drejt kemi me ngritë zonin, kash. Po tjetë direkt, ta i salë, ato është o jetin aty për balë në tavalin, atë e do binin popli se shqish, ose të shohë jetin salë, në kemë për atyrti. Kuptova. Dakord. Mirë, falenderojt, përshëndesë, rojt ditë marë. Është shumë rëndësishme kjo që sigurisht e tha me humor zotëria, por është për të kuptuar. Pra që bollë sham njëri tjetrin, hajde duam njëri tjetrin të punojmë për këtë vend dhe dashurinë për partinë e shprehim vetëm në një moment kur ja japim votën dhe besimin ton për të na qeverisur apo për të na, se edhe në opozitë na qeverisin dhe është shumë e rëndësishme opozita në një vend demokratik, por ne nuk e kuptojmë dot këtë gjë. Presim tjetër telefonata, mëngjes. Mëngjesi Patrik. Përshëndetje, mirë se erdhët. Ullore me këto hallet e popullit, ullore dhe ti. Qa të bëjmë, ja, do mundohemi, se paktën t'japim mundësin për të shprehur. Tani me dëgjo. Po. Pak do flasë, nuk o të zjasë shumë. Dakord. Unë jam plosisht dakord me atë deklaratën e Luar Ramës dje që foli për drogën në Lazarat. E gjithë droga në Lazaratë ka dalë pa proces verbal edhe ka dalë me urrë të sajmit a i vjetë e diramës. Po, mirë, kjo është një akuzë që duhet provuar. Të lutem. Madje këtu në Lazaratë, Më dëgjo të mbaroj unë, pastaj folti. Dakord. Madje këtu janë firmuar. Në Lazaratë nuk digje droga, digje vetë biku. Gjithë droga
gjithë droga me urdhër të sanitarit dhe me jo gjithë policia, disa polis të autorizuar në sanitari, gjithë malin e mirë e marin dhe do me tëmë drejtusa të policis, jo gjithë policia, drejtusa pse në të gjitha operacionet, ko vinte policia në Lazrat, vinte dy fugona të policis fugona, a nuk e di më, do të ka qënë dhe e fugona këtë asyri, marin të gjithë malin dhe e qojnë po në disa familje këtu në Lazrat. Dhe na po të dëgjojmë me shumë vëmendje, po. Prandaj i gjithë mali vinte në disa shtëpi këtu në Lazrat dhe pas orës 2 mali nuk dilte në rrugë kryesore, po dalin në dy drejtime të fshatit. Në drejtim të Dremicianit dhe në drejtim të Teqes Zalli. Prandaj shumë shpejt do të vinë atyra videot, edhe do t'i shoti shumë shpejt, do më thënë çfarë ka bërë sanitari që thoshte që shpatonon Lazratin. Nuk e ka shpatonon Lazratin, por e ka vjedhur Lazratin bashkë me gjithë dramën. Faleminderit, kaq kisha. Atëherë unë falenderoj shumë se unë këtë pyetje doja të bëja. A provohet dot e gjithë se kjo është një akuzë shumë e rëndë dhe a provohet zotëria thotë që ka videot, unë e pres, dakord jam, sigurisht nëse janë videot dhe provohet fakti që sasia e lëndës narkotike sekuestruar, bllokuar në Lazarat është keq përdorur, pra në rastin më pak të keq, pra ose më sakt ka nuk është djegur dhe është përdorur përsëri për trafik, kjo është një akuzë rëndë dhe sigurisht duhet provuar. Edhe zoti Rama tha që, pra zoti Luan Rama, po flasim, tha se bëhet fjalë për mungesë proces verbali dhe kjo është shumë e thjeshtë. Atëherë, policia e shtetit ka dhënë një shifër në atë kohë që është bllokuar dhe sekuestruar kaq lëndë narkotike dhe është azgjësuar kaq lëndë narkotike. Të dalin shifrat, të dalin sigurisht të dhënat, proces verbale për secilin rast bashkë me prokurorinë është shumë e thjeshtë për të verifikuar. Megjithatë, unë ftoj zotrin, se besoj se nga Lazarati mori, të vijë dhe të na vënë në dispozicion. Me jemi të gatshëm sigurisht t'i trajtojmë ato video që ka për të provuar këtë akuzë ndaj policisë së shtetit. Presim tjetër telefonata, alo, mëngjes. Mëngjes. Mirëseret, ju përshëndes. Morem, Gazeta Panorama sot kishte për indeksimin e pensioneve. Po. Nuk e dija, mund të më shfaqisësh më mirë se ti je dhe i kënaqshëm dhe më në rëndësitë në gjërave. Si është puna, do të indeksohen gjithë pensionet apo si? Me thënë të drejtën, duhet ta shohim, ta shohim dhe të interesohemi pak edhe me Institutin Sigurimi Shoqëror, se nga njëherë tjetër gjohet del nga zetë, tjetër herë gjejmë në institucione, të kuptohet më drejt dhe do mundohemi ta sqarojmë. Sigurisht, unë nuk e kam lexuar dot akoma, përveç titujve kryesor, se do të hymë pak në brëndësi, dhe do të kemi mundësi, sigurisht, edhe në përmjet institucioneve të sqarojmë. Po, nërsa një diçka tjetër që kisha, për lidhje me protestën, Partisë Demokratike. Mirë bën që merr ato njerëzit e bukur që tha dikush, po më mirë do të ishte kishe marr disa njerëz të vrarë, të varfër, se ato bëjnë më shumë përshtytje. Jemi ne që e vujmë. Prandaj do t'i sugjeroja PD-s të merrte njerëz të vojtur, njerëz vërtet që janë një pjesë e madhe e shqiptarëve që po vujnë këtë njerëz të madh. Kjo është edhe një tregus për treguar vërtet se sa vëmendje kemi ndaj këtyre njerëzve, se ata që janë mirë nuk kanë nevojë. Jo, është Shqipëria e vërtetë, janë njerëzit e vërtetë shqiptar, nuk janë ata të bukuroshë që dalin aty. Problemi është të dalin njerëz të varfër, njerëz që vujin ato të gjymtuarit nga jeta, nga puna. Prandaj i bëj thirrje PD-s, edhe më vjen keq që gjithmonë kam qenë në opozitë me pushtetin, në këtë rradhë që kam, që është Partia Socialiste, absolutisht nuk jam me socialistët, por më vjen keq që nuk jam aq i ngrohtë nga Partia Demokratike. Qa, ajo që kërkoni, unë e kuptoj shumë drejt. Pa. Dhe në fakt duhet të kemi gjithë këtë. Edhe se ky presioni është i mirë dhe është pozitiv, se nga edhe ndaj atyre që janë pushtetin, ndaj atyre që janë opozitë, se me që jemi prag zgjedhjeve. Ore çfarë ofrojnë, çfarë zgjedhje ofrojnë? Çfarë të mirë si ju vinë në ndihmë këtyre njerëzve që ju thatë, sapo thatë, pra janë në mirime, pa bukë e tjerë. Se është kollaj të nxjerrim 140 deputet që shkojnë e bëjnë lloqe në parlament, falni për shprehjen, po dhe nuk kujtohen të diskutojnë hallet e problemet e qytetit. Paktën ti diskutojnë, nuk po them se do japin zgjedhje gjithave, po paktën ti diskutojnë. Dhe ky është një presion pozitiv, absolutisht. E kam, domethënë, e kam edhe për këtë që jemi ne ata që vujmë populli i vërtetë, i vërteti duhet dalë aty. Absolutisht. Edhe të jepet vëmendje edhe të pasqyrohet qartë se kush është vërteta shqiptare. Nuk janë ato djemtë e bukur, vajzat e bukur, ato janë, por ato nuk vujnë për bukën e gojës. Jemi ne që vujmë.
që pyesin sa lekë shrit pensioni, 200 lekë apo 300 lekë vjetë. Që diskutojmë për ditë këtu se më shritur i gjysë kanë viqe pensioni. Kjo është kryesoria, edhe duhet që tjetë më e fort si protest, më e paqët, por më e fort. Okay. Edhe unë besoj që ai Rama me kanabizimin e Shqipërisë, edhe me këto maskaralëqe që për bëna i do t'i ignorë më parë. Dakor, falemderit, shumë falemderit, ju përshëndesë uri ditë mbarë. Vë mendje pra, shkoni çfarë kërkon qytetari, kam për politikën, për përgjithësi, jo vetëm për opozitën, por për gjithë forcat politike që dalin tani e nisin listën e premtimeve. Kini vëmendjen dhe shikoni se çfarë hallësh kanë. Për te, çdo sherrë tjetër politik, për gjeopolitika të mëdha, për reformat të mëdha që po bunin këtë vend, njerëzit kanë nevojë për zgjidhje, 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 të cilat janë hallet e tyre të përditshme. Shkojmë një herë në publicitet, rikthehemi pas pak. Do të kemi mundësi edhe për disa minuta për të komunikuar së bashku. Mos u largoni, qëndroni me ne. Jemi rikthyer përsëri miq, do të kemi mundësi të flasim edhe për disa minuta që kemi në dispozicion nëpërmjet dy numrave telefonit. Unë përsëri se jemi në minutat e fundit. Presim në telefonatën e radhës. Salom, mëngjes. Mëngjes, zotë Patrik. Përshëndetje, mirë se erdhët, faleminderit. Jam një banor në Durrës. Po. Në zonën e Fijakut. Po. Kemi probleme me një kontaktor të energjisë elektrike. Po. Edhe pse ky kontaktor nuk është nuk frizohet nga ne, ai vazhdon të lëviz akoma. Në çka kuptim? E kemi janë kimon në zyrat e po. Fijakut. Po kjo nuk akoma nuk është bërë në qenë një matje të të kretë një përgjigje. Po, sa ko ke që keni bërë që të ankesë? Kjo ka 2 muaj, së në bëngë, 2 muaj. Po, dhe në momentin e parë, ku bëtë ankesën, që farë ju thanë? Ashtë një problem tjetër, ashtë një problem tjetër, që sa ju ka bëngë një prerje nga në Teres, po, ose kjo prerja dojnë ashtë rekomandu si ku përndikim së hatin, jo është bërë prerje. Po kërkova për që verbalin, po? Kjo prerje rezulton. Prerje, por jo në të kohën që është vullosur automati. Kupo. Automati është vullosur në gusht, për që verbali që është bërë prerje, është bërë në të orë. Kuptova. Po kush e ka bërë këtë veprim? Ta e kanë bërë punëtor të ndërmorjes. Po. Po kanë bërë për... Jo, s'ka rëndësi, po kanë bërë për çështë verbal, ju kanë njohur ju me këtë vendim, pra me këtë ndërhyrje... Jo, e kam qenë vetë interesum që më duhet për të ndikë ose në për media, ose në rrugë ligjore, o interesova vetë për çështë verbalin. Nuk o më shtëkome një ku, as prerje, as... Ate, kjo qëfar ka sjellë për ju? Qëfar problemi ka sjellë kjo ndërhyrje, që ta kuptojnë edhe qytetarë që për... Ju faturoheni pa u furnizuar me energji elektrike? Po, Sahati nuk ka dalje. Po? Sahati i ka fjet e këput, në është linjë trefazore. Edhe, që problematike kësaj, ti ke po njërë, është më të hecë Sahati nga ona... Po pra, të nalot se kjo është vjedhje, mbi faturim. Ndërko, më falë, ju vjen fatura ndërko? Faturat që kërë është bërë prerja, nuk në kërë fatur më, po sa hati pra pecën. Po pra, po se mund të rëzikohet që nesët, thua që shko, sa hati ka hecën dhe ju keni marë pra, dhe mund të faturoheni pa drejt, pra ne i kërkoni ju të qëndrë ju e të kuptova drejt. Po pra. Oke, mirë. A mund të qëndroni të kemi një kontakt tuajnë, se mund të jetë një nga ato raste cila sigurisht vlen për të trajtuar dhe për të identifikuar si problem. Faleminderit shumë. Qëndroni në linjë, merrni zotërisë pak numrin e telefonit, se tani nëse është ndërhyrë, është prerë dhe është bërë ndërprerja, po sahati vazhdon të hecë, atëherë ata njerëzit që kanë bërë këtë ndërhyrje, ose duhet të shkojnë e ta zgjidhin problemin me sahatin, ose të serohet nëpërmjet OSHE-s se çfarë do të bëhet me këto kilovat që ngarkohen në sahat pa dalje, pra sahati nuk çokore, nuk shpërndan koren në shtëpinë e zotërisë apo në banesën e zotërisë ku ai jeton, ballat ku diun. Dhe kjo do të sjell mbi faturim nesër pas nesër. Për momentin ai nuk i shkojnë faturat, por që të mos krijohet një konflikt që nesër thonë ka marrë sistemi, duhet zgjidhur që tani problemi. Presim tjetër telefonata, në mëngjes. O, mi mëngjes, Patrik. Mirë se erdhët, ju përshëndes, faleminderit. Unë flas prej lart, jam prej Australiet. Mo me knajsi. Turaj fat në këtë emision. Faleminderit.
jena me faci i shojim tana me digitalin, tana kanale shqiptare. Në që se më lejohet, unë kam disa vjetë jashtë, edhe kështu që nuk e në vjen kesh për atë popull. Vëtëm se deshta me të thanë, vëtëm diqka. Pa tjetër, ju të gjej me vëmandje dhe me shumë nëjësi, madje. Deshta me të thanë, vëtëm diqka në kohën e 20 vjetë dhe për para, 20 sa vjetë për para, i luan rama ka kënë një sëten shumë i mija. E mojmen, si me thënë, nërë konkurset, kosë partijës, sa din? Po, aty, po, aty u shfaqë për e të parë, po. Ashtë një person, që ashtu i thënë gjanat drejtë, po, unë jam, kënë tonë jetën demokrata dhe nuk ashtë se kam tesh me simpatit mëllë, por e urej këtë sistem, këtë rezim që ashtë, të i drejtu e dirama për këtë popullë. Pse? Pse ka fri Ilir Meta, pse rrën të i halë sa një dhe një dhe dhe sa në punësit e ti flasin drejten, Yri Manjani ishte një nërë ata që ja tha e diramës të gjithë e nërse. Luan Rama ja tha i tesh nuk pas gjedhje po opoziten. Si me nën me rrugullu këtë shtetë vetëm një parti, ne na vjen kesh, na jena mirë, faleminderit Zotit, na ka bërë Zoti mirë. Jena tash 20 vjet te jena, por na vjen kesh për atë vend. Qartë. Unë të falenderoj shumë, absolutisht e vlerësoj mesazhin që vjen nga Australia. Po, Patrik, me ta thonë drejtën, i mjeku programet e unë më përqen disa, nuk thamë se nga demokratikja nuk ka dhe njerë që po marëm doktor Berishën, ma shta qyri që ka bon doktor Berisha ka kryu një qonin e vetë. O shifri ta zhanë atjera tona ta djenë të rinjë, ati si banë përshqyri, si shkoj si jetë tërë, mu marë si jema ashtë opozit, marë se ti si të me shku në zjave, ti në një kosi ka pluralizm, si mund është me shku me një parti në zjave, mo si si afet goja ati në dalë, por nuk ullet në folë aty me njerë dhe mu marë dhe. Si kështë janë kuadrët presioneve politike këta. Të lutem të ambyllë. Se Ilir Meta nuk banat që duhet me bo. Si në zhojnë në punë që ta të mvarë si të vetë. Oke. A i gjalli ka thonë shumë drejt në BC News. Vasili, ministrë drejtësisë e tha prap gje. Ose të një, nuk ka mo. A ti duhet me thonë shka s'ke dhe pa opozitë në më qeveri teknika. Qeveri, qua dhe qeveri e që tjetë. Na vjen kesë për atë popull, Patrik. Dakord, absolutisht e vlerësoj. Dhe kur vjen nga emigracioni hershëm, si ju besoj një pjesë e emigracionit hershëm në Australi, kështu që absolutisht vëmendja vazhdon të jetë në Shqipëri dhe me shqiptarët, pa dyshim që janë të rëndësishme këto argumenta. Okej, edhe njëherë të lutem regjia, se nuk e kuptova. Edhe një telefonat fundit, okej, dakord. Presim telefonatën e fundit për sot. Alo, mëngjes. Përshëndetje. Mirë se erdhët, faleminderit. Si jeni, mirë. Mirë, po ju. Ju uroj për emisionin. Faleminderit. Shumë. Jam një banor i komunës Papër Elbasan. Po. E kemi këtë problemin e ndimës ekonomike, se unë këtu ku jam i trajtuar me vendimin e 7500, s'ka mas tokë, as një gjënë. Po. Edhe që kur ka hyrë kjo ndima ekonomike me sistemin e ri, kam 3 vjetë nuk më rrasë në gjimë asë i gjë. Po pse, ju kanë gjetur... Ju lutëm shumë... Ju kanë gjetur si... një televizor në shpia, po qëfar? Kur dhe? Po qëfar arsye jo kanë skualifikuar sistemi, se është sistemi nuk që... Nuk e ti nuk plëtson pikët e këte janë, ne vetëm pikët, që qërë pikët që jam të të një... Pra, ju tokë, më falë, ju tokë nuk keni. Në i të ardhur, tokë nuk keni, thatë, apo jo? Pikët, tokë jo, asë i gjë fare, vetëm të vini të shikoni gjenin time, jam shumë në gjenin kritike. Unë me gjithë gruan jam i smurë, unë jam 57 vjetë, gruje 53. Kemi bërë analizat e check-upit edhe s'kemi mundësi me marri leset, se kemi dhe të smurë. Qartë, kuptova. Do me thonë një djelje kam në shkollë, djelin tjetër pa punë, ku gjenaj punë dhe sa kështu që merja 5.000 lek apo 7.000 lek. Të vjetra, që jetojmë, kalëjmë shumë, jemi shumë në gjenë kritike. Nuk e di se çfarë bëhet. 3 vjetë kemi pa marë ndime ekonomike. Me gjithë, sigurisht të janë raste, kush njësi administrative ju mbulon, më falë? Ne bashkia Elbasanit. Jo, si njësi, apo si njësi, ka... Papër. Ish komuna Papër, okej.
komuna Papër. Dakord. Faleminderit. Në Lugë, jemi Lugë, komunës Papër. Patjetër, e kam parasysh. Faleminderit shumë. Ish ferm dikur. Po, që ka qenë ferma, qendra fermës dikur. Po, po, po. Të falenderoj shumë, faleminderit për telefonatën dhe pastaj flasim për kontratën e mirëqenjes sociale. Tani sistemi, flasim për sistem, flasim për kompjuterizim të gjitha dhe kompjuteri i bie me një meter të lapsit, e heq atë që vërtet është në hall dhe mund të jetë treguar më i shpejt dhe më i zgjuar ai që ka ditur të plotësoj ato kushtet e përfitimit të ndihmës ekonomike dhe prandaj disa që nuk kanë bukë të hanë, nuk marrin ndihmë ekonomike, disa që mund kanë edhe në një vil marrin ndihmë ekonomike. Kështu që shumë e rëndësishme të verifikohen terren, e kam thënë dhe përsëris prap. Njësitë administrative këtë detyrë duhet kanë, përveç se të rrinë të marrin rrogën kot në zyra, shkojnë të identifikojnë kush është njeriu vërtet me halle dhe t'i adresojnë ministrisë së mirëqenies sociale, ka emrin e mall, të shohin se kush vërtet vuan për bukën e gojës në këtë vend. Faleminderit të gjithëve ju miq që telefonuat sot, adresuat problematika, sollët tek ne argumentet tuaj, sigurisht shqetësimet tuaja, ju përshëndes dhe ju lë takim përsëri nesër. Do të jemi edhe nesër, edhe pse fundi javë, sigurisht si gjithmonë do të jemi edhe shtunën. Mirupafshim, takojmë nesër.